Po, na prishin qik punë, do më thënë, sepse është Ylberi dhe Ylberi ishë provozuar dhe nga të tjere, do më thënë. Ato lëvizjet e mëdha në Gjermani, po vaje dhe lojë Ilberit më burë, është tjetër Ilber, kjo është më falë. Që dalin me dekoltet të teksuar. Infiniti Ilber, ose Ilberi, infinit. Nëse, më këtonë, po, spektri pikërisht atë gjithë do më thënë, no? Që kemi spektr, kemi Ilber, do më thënë, variatë. Të dashur miq, mirë mbrëmë. Biseda në studio ka disa minuta që ka filluar. Me thënë vërtetën, kemi që ditën e djeshme, por besoj, kjo temë është një temë në shoqëritë e emancipuara ka kohë që i trazon po tem që bisedat. Na prek goxha shoqërinë moderne kudo në botë, po vetë atë shqiptare dhe shoqërinë është temë shumë intriguese. Dhe pikërisht dhe ne sot kemi vendosur që ato që lan pa bërë dhe pa thënë ditën e djeshme, cila ishte dita ndërkombëtare për ndërgjegjësimin ndaj autizmit. Ndaj autizmit, të cilën unë do të dëshiroja, ashtu siç është bërë dhe propozimin në Parlamentin Evropian, që ta quajmë dita ndërkombëtare e pranimit të autizmit. Dhe pikërisht dhe kjo është arsyeja që u propozova bashkëbiseduesve në studio që sot në xhaketat tona të kemi të vendosur këtë shenjën, e cila është infinit Ylber ose Ylberi infinit, po. I cili propozoi që të zvendësoj pazllin e dikurshëm, që ka qenë logoja që shënonte këtë çrregullim, edhe pse ne do të përpiqemi maksimalisht që të flasim sonte këtu jo për një sëmundje, por të flasim këtu për disa individ, pjesë të shoqërive tona, të cilët kanë disa cilësi të veçanta. Pra njerëzit e veçantë, të cilët duhet të themi dhe faleminderit për faktin sepse na hapin dhe ne mesazhin që ne të gjithë jemi të ndryshëm. Por a jemi të përgatitur si individ? A jemi të përgatitur si shoqëri? Apo bëjmë sa duhet nëpërmjet instrumenteve tona shtetëror për ta përballuar? Jo vetëm shtetëror, edhe shoqëror. Edhe shoqëror. Si individ, si shoqëri, por edhe shtetërore. Ne bëjmë maksimumin domethënë ndaj këtyre fëmijëve, ndaj këtyre familjeve, ndaj këtyre njerëzve që e kanë për sigurisht një bardh të tillë kaq të madhe ditë për ditë, mundon që nuk kanë ndryshuar jetën. Kjo është arsyeja që sot të ftuar në studio do të kemi zonjën Besiana Bravo, e cila në profesion është punojse sociale dhe aktualisht është përgjese e qendrës së zhvillimit pranë bashkisë së Sarandës. Besiana Bravo. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Edhe shpresoj të japim kontributin tonë duke sensibilizuar edhe siç thotë dhe juve në hapin e shumë të rëndësishëm, por që paraprihet nga sensibilizimi të pranimit. E vërteta është që në vitet e para kur filluam të punonim me autizmin, ishte një problem shumë i madh pranimi. Një pjesë e madhe e mjekëve në radhë të parë nuk e njihnin. Ju flisni tani si përvojë personale apo në kuptimin Unë e përgjithshëm? Do doja të ftoja disa prindër në fakt, që janë nga Saranda, të cilët e kanë hequr në kurrizin e tyre këtë gjë. Ata e shikonin që diçka nuk ishte siç duhej me fëmijën e tyre. Dhe kanë shkuar, kanë kërkuar ndihmë në mjek variant, që nga Saranda deri në Tiranë dhe nuk arrinin dot të gjenin një diagnozë apo dikush që të thoshte që shikoj se kemi këtë problem dhe hajde të fillojmë të punojmë në këtë fushë. Dhe ky problem nuk ishte se ishte vetëm në fushën e mjekësisë, ky problem ishte edhe në shoqëri. Dhe bëhet fjalë për cilën periudhë? Sepse në dijenin time ka qenë viti 2007 që është propozuar data 2 prill si dita ndërkombëtare e ndërgjegjësimit për autizmin. Po. Bëhet fjalë për të njëjtën periudhë pak a shumë? Në 2005 po. Njëri nga këta fëmijë kërkonte ndihmë duke trokitur në 2005-2006, njëri nga këta fëmijë ishte duke kërkuar ndihmë, ishte 4 vjeç, 5 vjeç në atë kohë. Dhe kërkonte ndihmë duke shkuar dhe trokitur nëpër zyra dhe kabinete psikologësh. Po flasim për një fëmijë nga Saranda apo? Po, një familje nga Saranda. Po. Jam jo vetëm një, të lutem. Domethënë janë në disa raste, më kupton, bëhet fjalë me qindra fëmijë në të gjithë Shqipërinë dhe qindra fëmijë në gjithë botën. Do të më pëlqente pa stigmatizuar, ti referoheshim rasteve pa përdorur emra individësh ose familjesh. Shikon. Por do të më interesonte që të flisim për të tilla përvoja, të cilat mund të shërbejnë jo vetëm për ndërgjegjësimin e shoqërisë në përgjithësi, por njëkohësisht të shërbejnë edhe si shembuj për familjet e tjera të cilat janë në nevojra të tilla. Tani në radhë të parë, meqense jemi këtu edhe kemi Besianën,
për hir të së vërtetës, do doja që të thosha, meqense unë jam marrë me autizmin prej 12 vjetësh. Gati 14, domethënë, nëse merr parasysh edhe kohën kur kisha filluar të hetoja edhe të grëmoja në lidhje me problematikat e ndryshme të fëmijëve. Po në këtë periudhë kohë, domethënë, kam parë ndryshime të mëdha të ndodhin. Më në fund patëm një fakultet që na krijoi mundësinë të kemi terapista. Është e vërtetë. Se s'kishim logoped, terapista. Psikologjia, fakulteti filloi të funksiononte, domethënë, edhe të sillte profesionistat të cilët ishin më të informuar dhe në këtë fushë, se nuk ishin fillimisht. Se kishim idenë fare se ç'ishte psikologjia dhe se çfarë po kërkonim, ha? Po në kuadër të gjitha këtyre gjërave, unë dua të them që përgjatë kësaj kohe, sot, Saranda është një nga qytetet avantgard në Shqipëri, përsa i përket varietetit të madh për ndihmën e një fëmije me autizëm. Ky është llafi i mirë që unë kam për të thënë dhe këtu mbarojnë llafet e mira. Se faktikisht gjitha avantgarda e Sarandës, pra, ju keni qenë është krejtësisht e pamjaftueshme. Ju jeni, do thosha, iniciator për ndërhyrjen e organizatave jo fitimprurse, të njësisë vendore, të agjensive shtetërore. Shiko, ne, për trajtimin e këtij problemi është padyshim iniciatori. Un pata një hall timin personal që tash shumë nuk është gjë e panjohur për qytetarët e Sarandës. Njëri nga fëmijët e mi kishte një shqetësim të vetin. Në atë kohë ka qenë i paralizuar deri në moshën 3 vjeç e gjysmë. Nuk bëj fjalë për autizëm. Autizmi do ishte një nga rastet e lumtura, po të kishte qenë. Bënim fjalë për ekzistencën, për mbijetesën. Edhe unë fillova të luftoja në atë kohë dhe fillova të kisha diçka sukses. Në atë kohë mendova që të shikoja se çfarë halle është të tilla kishte të tjera në shoqëri, se dëgjova që kishte të halle të tjera. Dhe të bëja një farë lëvizje me që se isha në një pozicion, le të themi që e kisha mundësinë të loboja dhe të ndihmoja fëmijë që kishin këto probleme. Dhe në kohë që unë fillova të kërkoja, sot specialist nga Tirana, në atë kohë që kam vizituar fëmijë seri në Delvin edhe në Sarand, dhe në atë kohë zbulova që darese në Sarand pas ka autizëm. Jo vetëm që kishte autizëm, po që në çdo 10 raste që ne vizitonim, 8 ishin autizëm, 2 ishin çrregullim problemet të tjera. Dhe në atë kohë unë veçanërisht personalisht unë ndërgjoj soha për autizme dhe filluam që të punonim, do më thënë, atër. Po, qëndra që Besiana drejton tani, është një nga të pakta televizje në qytetet e Republikës, po unë që të kemë... Ma lini mua këtë pjesë. Kështu që të lutem Besiana na prezantome atë që ju bëni. Dhe punë që ju bëni. Atëherë do ta nis njërë nga unë, nuk e di kur daton eksaktësisht, do më thënë, identifikimi i plot dhe diagnostifikimi i plot i autizmit në Shqipëri. Nuk di ta them me saktësi. Po di të them që në Amerikë në 1945 mbeshin filma inkurajus me personazhe që ishin në spektër, dhe që shërbenin si heronjë dhe që ne duhet frymëzoheshim. Megjithatë unë di të them që ne kemi bërë goxha pa para, qendra që ndrejtoi është një aset për komunitetin që ju e njihni shumë mirë aktivitetin e saj, aty marrin shërbim të gjithë fëmijët që kanë një çrregullim të caktuar dhe pa kundrejt asnjë lloj pagese ose detyrimi. Mjafton që të kenë atë vendimin e KMCAP-s që janë diagnostikuar me çrregullim të caktuar. Edhe kjo është një hap shumë i madh për para. Edhe ne kemi gjetur një mbështetje të jashtëzakonshme si nga autoriteti lokal edhe nga donatorët. Duat tani, më fal, që ndërpres, bashkia e Sarandës ka një fond të destinuar apo patjetër, patjetër. Ne jemi totalisht donat... me varësi të bashkisë së Sarandës. Dhe sa shkon që... sa shkon buxheti i bashkisë? Për buxhetin nuk di të jap një informacion sepse ne jemi akoma nuk kemi marrë atë strukturën përfundimtare që duhet të ketë një institucion, jemi akoma në varësi të drejtorisë të politikave sociale. Edhe nuk është se kemi ne buxhet në dorë të drejt për drejt. Që ta menaxhojmë. Por unë di të them që ne bëjmë kërkesat edhe jemi shumë të kënaqur me, jo për të bërë elogje ose për të nuk mungon asnjë material. Sa për momentin janë individ, sepse ju thatë për moment janë fëmijë. Që janë fëmijë nga mosha 5 deri në 18 vjeç që mund të trajtojnë. Për momentin janë 41, por kanë kaluar jashtëzakonisht shumë fëmijë aty.
Po kur themi kanë kaluar, do thotë që marrin trajtim dhe pastaj ka fëmijë që kanë lëvizur, që kanë emigruar. Se të themi të drejtën, ne jemi trajnuar deri në një farë pike për t'i trajtuar këto raste dhe besoj më mirë kupton për këtë pjesë. Ne deri mbas moshës, ja kjo është një sfidë shumë e madhe për ne, që mbas moshës 10 vjeç ne nuk kemi një trajnim adekuat për të trajtuar çrregullimin në fjalë. E vërteta ka qenë që në kohën që Fondacioni Lidhja filloi të punonte me këto lloj gjërash, ne në atë kohë shikonim të njëjtin problem, në fakt. Dhe ne kërkonim një farë qendre, një qendër të re që të hape, e cila të merrte përsipër kujdesin e fëmijëve nga mosha 10 deri në 14 vjeç. Dhe ju kishit këtë gjë në mendje? Jo. Mundon, e vërteta ishte që ne ishim duke realizuar diçka, për arsye sepse ishim trajnuar për atë gjën, dhe e kishim i kishim rregulluar gjërat tona. Domthon, por kërkoi diçka tjetër, një qendër ditore e cila të siguronte trajnimin e mëtejshëm të fëmijëve, të cilët kalonin përtej një moshe të caktuar, moshës 10 vjeç. Po janë paksa të pamenaxhueshëm. Po mendoj që kjo është një sfidë edhe për vendet që janë shumë përpara nesh. Mendoj, është e njëjta sfidë, pse kjo është arsyeja që do doja që të fusim një lidhje me Skype nga Amerika. Po. Ibrahim? Po. Mund të përshëndesim Argjiron? Argjiron, përshëndetje. Na dëgjoni? Përshëndetje. Mirëseri në studio. Mirëseri gjeta, faleminderit për ftesën. Argjiron, ne me Gjergjin tashmë njiheni, edhe kemi dhe Besiana Braun, që është drejtoreshe një qendre shtetërore në Saranë, që bën kujdesin për fëmijët me autizëm. Po, duke diskutuar për gjëra, do donim prej teje, ju keni punuar në Amerikë si mësuese ndihmëse një fëmije me problema të ngjashme? Po, kam punuar disa vjet me disa fëmijë të ndryshëm, jo vetëm me një, të cilët kanë pasur probleme të ndryshme, jo vetëm një problem. Për shembull, unë nisa punën me një nxënës i cili kishte probleme nuk e di se si quhet në shqip, po ishte disleksia, që ka probleme me leximin. Disleksi, po. Disleksi. Dhe kur më morën në intervistë, më thanë që do të punosh me këtë nxënësin, do t'i lexosh, ai ka nevojë që ti t'i lexosh gjëra, domethënë t'i lexosh mësimet, t'i lexosh detyrat që ai duhet të bëjë. Dhe kështu fillova punën me të. Pas një viti, pastaj ndryshova shkolla punova me një nxënës tjetër i cili ishte i spektrit autik. Por kam punuar me nxënës së ndryshëm, me nxënës së ndryshëm që kanë pas probleme ose nevoja të ndryshme si nga ana mendore, por ashtu edhe fizike. Do të thënë janë dy kategori të ndryshme që me të cilët punohet këtu në Amerikë. Edhe ata shteti ka krijuar dy plane të ndryshme për ta. Argjiro, të lutem, na thuaj në çfarë moshe punohet me këta fëmijë? Që në kohën që këta fëmijë diagnostikohen me këtë problem, fillohet puna me ta, krijohet plani, është një skuadër e cila punon me këta fëmijë, që quhet Child Study Team, është skuadra e studimit të fëmijës, se si mund ta quaj, të cilën e marrin në shqyrtim të fëmijë dhe fillon, krijojnë një dosje për këtë fëmijë. Do më dhe që nga mënyra, që nga koha që ai ka lindur, cilat kanë qënë problemet, si ka zhvilluar jeta e ti, do më thënë, dhe të gjitha këto hidhe në një dokument, i cili është një dokument legal këtu në Amerikë, dhe është i detyruar çdo mësues që i jep mësim të nxënë si ta lexoj këtë para se të punoj me të. Po, ju në çfarë moshe është keni mbuluar, në cilat mosha keni punuar me këta lloj fëmijësh? Unë kam punuar në shkollë të mesme. Do të thotë fëmijët kanë ardhur nga shkolla fillore, tetëvjeçare, ka është punuar për një kohë të gjatë me ta dhe kur kanë ardhur në shkollë të mesme, atëherë unë kam filluar punën me ta. Edhe programi juaj sa orë në ditë ishte për gjatë gjithë procesit mësimor? Po, gjithë ditën. Do me thënë, edhe këtu ka dy grupe të ndryshme, si mund të quaj, ka grupe të cilët janë të futur të integruar në klasat normale, ka edhe një pjesë tjetër të cilët i kryojnë klasat të veçanta për këta nxënës, të cilët marrë një program pak më ndryshe i cili është i përshtatur për ta, për zhvillimin e tyre. Dhe unë i kam për të dyja, kam punuar edhe në shkolla normale, në klasa normale me disa nxënës, por kam qenë edhe në klasat veçanta me disa të tjerë
në pas të zhvillimit të tyre. Por, dua të them që edhe kur ta fëmijë kanë qenë në klasa normale, përsëri ka patur dy mësues në klasë. Ka qenë një mësues i cili ka qenë i lëndës, por mësuesi tjetër ka qenë mësues special, vetëm i specializuar për këta fëmijë, që u jepte ndihmën e duhur e përshtaste mësimin për këta, për të qenë sa më lehtë për ata për ta kapur. Më thënë ka lehtësira që u ofrohet këtyre fëmijëve, shumë lehtësira të mëdha. Kuptova, Argjiro, kjo punë besoj që ju i kapët këta nxënës në gjimnaze dhe i keni shoqëruar për gjatë gjimnazit. Po, 4 vjetë në gjimnaz. Dhe cili ishte qëllimi juaj për gjatë asaj kohë? Qëllimi im ishte që t'i shoqëroj ata në lëndët në çdo orë që ata shkonin, dhe në bazë të nevojave të nxënësit, unë do t'i ofroja. Për shumë, si shtash në fillim, duhet t'i lexoja ati, t'i lexoja detyrat, t'i lexoja teste për shumë, duhet t'i lexoja unë ati dhe ai i dëgjonte. Kështu, në këtë mënyrë, bëj me letë për të mësuar gjatë ditës. Kam patur raste që i kam ndihmuar me detyrat në klasë, me detyrat e shtëpisë, thjesht edhe në qoftë se një fëmijë agravoi ose situata tensionoi në klasë, unë do ta mirja, do shkonim një shëtitje rreth shkollës, sa ta i tiqetsoj dhe do vinte përsëri në klasë për shembull. Duhet të kujdesesh për të që ai të ishte mirë si nga ana emocionale, por edhe nga ana akademike në shkollë. To ishin funksionet e mia. Të raportoja nëse kishte shikoja diçka që nuk shkonte me mësuesin ose me specialistin. Dhe nga këta fëmijë që ju keni shoqëruar gjatë eksperiencës tuaj profesionale, Argjiro, ndonjëri prej tyre është diplomuar tashmë apo ka shkuar në universitet? Disa kanë shkuar në universitet, disa kanë filluar punë, sepse në bazë edhe të zhvillimit të këtyre fëmijëve dhe nevojave që kanë, edhe pasi ata mbaronin shkollën, ka disa që mund të shkojnë në universitet, ka disa që marrin vetëm disa klasa krediti, ka disa të tjerë që pregatiten për jetën, për shembull, un kam shkuar 2 vjet në një shkollë profesionale pas shkollës së mesme me një nxënës i cili mësonte se si të bëhej të gatuante edhe ose të bëhej bukpjekës ose gjëra të tilla, zanatet. Po si. Dhe në këtë mënyrë ata mund të marrin një farë zanati dhe të gjejnë një punë dhe të bëhen të pavarur në jetë. Po, ky është qëllimi kryesor. Po aktualisht juve me se mereni? Tani, aktualisht, unë jam, kam marrë licencë si mësuese gjuhës frënge dhe kam 2 vjetë që kam vazhduar këtë punë. Dua të bëj një pyetje. Më fal. Dua të bëj një pyetje. Po. Dua të krahasoj mënyrën e trajtimit të fëmijëve të tjerë dhe këtyre fëmijëve me aftësi të veçanta, do thosha unë. Aftësi të veçanta, po. Unë ju ndoqa me vëmëndje, jam dhe vetë në profesion jam mësues dhe jap në mënyrë të përditshme mësoj gjuhën angleze, jap mësim në gjuhën angleze. Dhe dua të di, po nxënësit e tjerë si trajtohen nga ana metodike? Nuk trajtohen ata si individ të veçantë, nuk kanë dhe ata kartelën, dosjen e veçantë për të evidentuar cilësitë e veçanta të tyre dhe për të dhënë drejtimin e duhur në jetë? Pa tjetër, çdo fëmijë ka një dosje të veçantë dhe trajtohet, çdo student trajtohet në mënyrë të veçantë, sepse ka edhe fëmijë që janë shumë të talentuar, ata për shembull i jepen trajtohen në mënyrë pak më ndryshe. Dhe unë kur kam punuar për licencë këtu kam mësuar se si fëmijët ose studentët të trajtohen në mënyrë të veçantë, ka grupe të ndryshme, ka grupe që ecin më bashkë, ka grupe që ecin më shpejt, dhe unë duhet ta bëj mësimin, më thënë që t'ju përshtatem të gjitha këtyre grupeve. Do me thënë çdo student trajtohet në mënyrë të veçantë. Në qoftë se ai ecën më para, unë do të përgatis një mësim që ai të eci pak më para si të tjerët. Në qoftë se një nxënës është ecën pak më nga dalë, unë duhet i kryoj kushtet që ai të mos ndihet shumë në vështirësi, por të arrit një farë mënyre atë qëllimin e mësimit. Më thënë, çdo student është i veçantë dhe kjo është ajo vështirësia dhe bukuria e profesionit tonë si mësues. Me gjithë se baba juaj ka qenë arsimtar, vlla juaj arsimtar, dhe me siguri që keni ndjekur zhvillimin e sistemit arsimor në Shqipëri, a mendoni se
po i afrohemi ndo pak sistemeve të zhvilluar arsimore në vendet e tjera të botës Amerikës dhe Evropës perëndimore? Unë mendoj që ka ndryshuar edhe në Shqipëri, ka ndryshuar shumë me çka kam dëgjuar, po nuk jam shumë në nuk jam shumë në dieni me thënë të drejtën këto vitet e fundit, por them që ka ndryshuar goxha në krahasim me të kaluara. Pra mendoni dhe... që edhe në Shqipëri ka ndryshuar ajo qasja në lidhje me trajtimin e çdo fëmije si një individ veçantë, me cilësi të veçanta, me tipa të veçanta, me karakter të veçantë dhe me talente të veçanta? Kam folur me disa shok ose shoqet mia të shkollës dhe thonë që kanë ndryshuar, domethënë ka filluar të marrin ato nga Evropa ose nga Amerika mënyrat e trajtuarit të nxënësve. Dhe mendoj se kam shpresë se do të jetë më mirë. Argjiro, faleminderit. Ishte shumë kënaqësi që patëm në studio. Si mundëm të flisim, të komunikonim me përshëndetjet tona. Kënaqësia është ime, faleminderit për ftesën. Nuk e dim nëse përshëndetje se ju kemi hequr edhe nga një mbledhje që keni aty bashkë me bashkësinë tuaj. Po. Të fala njerëzve aty. Kaloshi mirë, mirupafshim. Dhe juve gjithashtu, mirupafshim. Pra, nga lidhja Argjiroja, sepse morëm një qasje tjetër. Argjiroja është një vajzë Sarande, në fakt është vajzë lindur në Vergo, është Argjiro Xuxhi, Pango. Aktualisht e martuar edhe punon në Boston, pra ka aq kohësh. Pra, e shikojmë që ndërkohë që ne jemi duke bërë përpjekjen për të kujdesur për fëmijët dhe themi domethënë kush do kujdeset për ta mbas 10 vjet. Ja, pra, kjo është një nga sfidat kryesore që prindrit e kanë, po jo vetëm prindrit, dhe shoqëria duhet ta ketë në fakt. Po që ajo që po thonte zonja pak më parë ishte që duhet i shohim si, do të thënë çdo qenie njerëzore duhet ta shohim si unike, të veçantë, dhe gjithçka duhet ta përshtasim me zhvillimin individual të çdo personi, jo vetëm të fëmijëve me autizëm. Po shikoj se na bëhet diçka në fakt, pra, edhe sinqerisht kur edhe në shkolla kur e dëgjoj këtë term, se nuk do ta them, mua më tingëllon në vesh si autentike, si unike. Çdo qenie njerëzore është autentike, e papërsëritshme realisht. Shikoj, prandaj edhe diskutova me zonjën dhe doja të shkëmbeja pikërisht atë qasje që unë kam si mësimdhënës, që çdo fëmijë duhet të marrë si një individ me cilësi të veçanta, që do dhe një punë të veçantë. Po. Sepse deri tani unë vajta rreth 31 vjet që jap mësim dhe nuk ka qenë kjo qasje deri tani. Gjergji, bile në shumë vende flitet janë kundër dhe uniformës, sepse duket sikur uniforma e shkollës i uniformizon dhe i konsideron të gjithë si qenie të njëjta, do të provojnë fakti. Këto janë për pjesën e uniformës janë grupe të ndryshme pro dhe kundër gjatë gjithë kohës, se nga një anë fëmijët kanë nevojë për disiplinë dhe besoj më mbështet në këtë. Pavarësisht gjithçkaje, pavarësisht lirisë që sidomos sot, sidomos sot. Po flasim për disiplinë, nuk është fjala për atë disiplinën. Do me thënë që ne e njohim shumë mirë, flasim disiplinë që duhet mësohet me rregull, me orare, me etik veshjeje, sepse në shkollë nuk mund vishemi siç vishemi në ambiente të tjera. Po, më janë të gjitha këtyre në fakt, më thonë, duhet kemi parasysh që sa do bukur ta veshim ne spektrin e autizmit në këto që jemi duke thënë, kjo nuk e... Nuk e shmang sfidat, nuk e shduk sfidat. Dhe nuk e shmang as pak atë makthin e madh dhe atë kombin e keq që ka në gryk një prind që merë vesh që ka provokime të tila. Dhe që zgjohet në mëngjes duke uruar që mbase nuk është e vërtet. Po që shumë shpejt përballet me realitetin e tij ditë për ditë dhe i duhet të përballoj një sistem të vështirë për të menaxhuar këtë lloj problemi që ai ka. Domethënë, po shikojmë këtu që në Amerikë kemi mësues shoqërues që i përkushton gjithë ditën e tij hecurisë atij fëmije, duke u përpjekur të ndërtoj me të vërtet një qenie funksionale për shoqërinë, qoftë ajo intelektuale apo një profesionist të thjeshtë, bukpjekës ta Argjiroja para pak. Të gjitha këto janë të dobishme, po shiko, qoftë ajo që po bën Besiana, qoftë ajo që ka bërë edhe Fondacioni Lidia, prej kaq shumë kohës, ne përpiqemi të japim
një gjithë vogël, e quaj mëse të nevojshme, është domosdoshme bilës më kullon që të hapi sytë e, e fëmijës në komunikimin me, pra, me shoqërin. Fondacioni Lidhja ishte nga të parët organizatet që... Nuk kemi për historin e Fondacionit Lidhja, jo, nuk e kamen, flasim për këta për fëmijën. Duhet të dalë të diçka tjetër, duhet të dalë të diçka tjetër. Pastaj kemi një qendër të specializuar të mbështetur nga bashkia. Ndërkohë kemi mësues shoqërues kemi edhe në sistemin tonë me sa di unë. Në shkollën e Demshenit, do të flas për atë pas pak. Pra dhe dua të di, pra po punohet. Dhe mbase me të njëjtat metoda si dhe në Amerikë në trajtimin e fëmijës. Kur bën bilancin organizata Lidhja, Fondacioni Lidhja, kur bën bilancin qendra, kur bën bilancin shkolla, çfarë rezulton? I mirë. Bilanci është i mirë. Në çfarë? Për mua të paktën. Në çfarë? Unë vajta që punoj me këtë gjë? Po. Tashmë rreth 14 vjet. Domethënë ka ca fëmijë që unë i kam kapur shumë shpejt dhe i kam shoqëruar. Në të gjitha rastet që ne shikojmë, ne kemi mundur të çajmë dhe të përmirësojmë diçka të vogël për t'i bërë të mundur fëmijëve komunikimin më të lehtë. Po, në ndonjë moment, a arritëm ndonjëri nga këta fëmijë ta çojmë në gjimnaz? A do të kemi mundësinë se shumë nga këta fëmijë që ne jemi duke trajtuar sot, dhe bëjmë fjalë dikut e 70% e tyre, sot duhet ishin në rrugën e tyre akademike. 70%, 7 në çdo 10. Dhe bëhet fjalë për 200 e ca fëmijë që kemi parë deri tani në Sarandë. Duke disa kanë kaluar te qendra, po duhet të kenë kaluar edhe te qendra, më thon 50 e ca, më thon. Po shumë janë, është i njëjti target që kalon. Pra, ata janë të njëjtë fëmijë apo? Juve keni të njëjtën ikon që i përshtatet përshkrimi me cilësorin i mirë që unë do të thoya që janë bërë hapa para sepse ja po marr një rast konkret që është bërë edhe personazh, ju e njihni të gjithë Mateon, po themi, por para se të arrite Mateo, dua të them këtë që para se ne të jemi pjesë e sistemit, ne duhet të jemi njerëz edhe ne duhet të jemi njerëz dhe duhet që ta bëjmë shumë dashuri atë që bëjmë. E para njerëz, ne duhet të bëjmë thirrje vetes dhe të themi që dalë se ky individ që ne po trajtojmë sot nuk është një makineri, është një individ që nesër do i shërbejë gjithë shoqërisë, pastaj vetes vet, ose në fillim vetes vet, pastaj gjithë shoqërisë. Dhe po flas për rastin e një djali që ne krejt rastësisht zbuluam që ka një talent, që ka një pasion të jashtëzakonshëm për mikrofonin, që mund të mësoj në mënyrë të shkëlqyer gjithçka që i jep para dhe ta transmetoj para ekranit, pas më të voglin emocion, tani kam emocione për shembull. Ai nuk ka fare. Është shumë i lirshëm. Edhe ne zbuluam, ama nëse ti nuk e ke me pasion, dhe ti nuk e do punën tënde, dhe nuk e kushton vëmendje atij fëmijës, që ai ka këtë pasionin. Tani unë mendoj që ne po e shohim këtë pjesë. Ne e zbuluam dhe unë mendoj që nesër pas nesër Mateo kur të rritet me disa kurse të mundshme, me disa ku do t'i gjejmë, ku do t'i gjejmë këto kurse, ja do kaloj më vonë tek ajo pjesë. Ka qenë Mateo, i ekspozuar, ka qenë ekspozuar po. Jo, është i ekspozuar që ka mendoj që ka problem për këtë pjesë. Edhe me prindrit kemi folur, kështu që jam shumë e ndjeshme unë për atë. Ka qenë edhe në aktivitetin e ndjeshëm mos gabojmë. Po, Mateo ka dalë në emisione kombëtare, kështu që është një shembull pozitiv që është rast frymëzimi. Po. Dakor, po shiko. Edhe nëse ne do gjejmë bashkëpunëtorët e duhur që janë këto aktorët hallkat me radh, një televizion mund ta punësoj nesër pas nesër që ai të siguroj vetë të ardhmen e tij. Bashkëpunimi, si është bashkëpunimi? Po. Sigurisht që çdon, ka shumë për të bërë. Ne duhet të mblidhemi herë pas here bashkë të flasim, nuk kemi mbledh ndonjëherë. Shikoj se çfarë e kemi një fëmijë në kopësht. E diagnostikuam në moshën 2 vjeç e gjysmë. Çfarë ndodh? Në ato rastet me fat. Se zakonisht i kapin pak me vonesë. Mua. Diagnostikojmë një fëmijë në moshën 2 vjeç e gjysmë. Çfarë ndodh me të? Me cilat hallka do të shkojë ai? Kopshti krejtësisht i papërgatitur për këtë fëmijë. Shkolla ka mësuesa shoqërues. Po shkolla Demsheme që ka 14 fëmijë, ka 2 mësuesa shoqërues. 14. 2 mësuesa shoqërues. Përderë se unë kam informacion që në një fshat të thellë të Sarandës, ka 2 fëmijë të rregullt. Do të thënë normal, se mua s'po bëj fare ta përdor sot termin normal, më thënë, të vërtetë se besoj se që nuk kanë provokime në mësim. Që nuk kanë provokim, po. Dhe ka mësues shoqërues.
Pra, është e pa mundur që të shtohet numri i mësuesve shoqërues? Në informacionin tim po shtohet vit pas viti numri i mësuesve. Jemi... Këta me që më presin në radhe në portal, se ka shumë që presin radhe. Po shtohen, realisht. Jo, shiko. Apo duhet si të keni trajnimin? Ne jemi... Sigurisht që duhet ta kishin atë, por në rast e më të mirë duhet kishin trajnimin, por edhe nëse se kanë dhe kanë... Shkolla ka pasur dy. Që kur erdhe në fillim, do më thënë. Që filloj kjo puna, falemderimi i shkon, ishtë deputetit e zonës, Zotit Koqa Kogdhima, në atë ko. Ai e ka bërë të mundur si tani, si rezultati një kërkesë. Ti vazhdo me emra tani. Jo, jo, ai e bëri të mundur, duhet i themi një faleminderit. Po. Kë ka gjë ja kanë borxh, është i partisë tjetër. Faleminderit Koça. Jo, po, ja kanë borxh. Për çështje të tilla nuk mendoj që ka. Ja kanë borxh, nuk hyn politika. Se kemi kam marrë në telefon sa jam. Çfarë? I vetëm person që të përgjigjë ishte deputeti. Zgjidhi punën. Jo vetëm që u përgjigj, zgjidhi punën. Ne kemi mësuesa shoqërues sot në Sanand, si shkak i këmbgulljes së tij për të sjell. Dhe tani, nëse na shtohet ndonjë, është fat i madh. Po, po ata të gjashtë që kanë ardhur 7, që erdhën më një herë si rezultati i kësaj këmbgulje. Më fal të bëj një ndërhyrje, un kam parë një lajmërim tek zyra e punës që po kërkojnë punonjë social dhe psikolog, dhe kjo është një hap shumë i madh mendoj un. Akoma, të shtojnë akoma sistemin. Duke ushtuar punonjësit social dhe psikologët që janë akoma dhe më të rëndësishëm, mendoj në halkën parësore të kujdesit për fëmijët me QSA, pastaj do vide shtesa e mësues vendimës. Po që mendoj që janë hapa, unë dua të jem pozitivist. Në qendrën tuaj sa punonjës ka? Ne jemi 7 punonjës. Edhe jemi një fiks ekip multidisiplinar dhe unë jam shumë krenare për këtë, e them me zë të lartë. Sepse kemi logoped, kemi edukator zhvillimi, kemi fizioterapist, kemi punonjë social, kemi gjithë. Dhe padyshim që përballemi me vështësitë që thotë zoti Bajrami apo. Këto janë sfida të gjithë shoqërisë. Po mirë. Do ishte absurde ta mohoja. Jemi prindër dhe ndonjëherë jepemi ku përballemi me probleme të fëmijëve. Po ju personalisht, por edhe punësit tuaj. Ka pasur një moment të vështirë që keni thënë nuk bëhet më, duhet çdo ditë. Pastaj i bën autoterapi vetes dhe thuaj që jo, unë jam këtu për një mision. Dhe unë realisht jam për një mision aty, se unë jam gata njerëzit që profesionin dhe pasionin i kam bërë bashkë, edhe jam me fatë për këtë. Kështu që është ajo, konsumi profesional është në çdo punë, imagjino në punën tonë që punoj me qenie njerëzore, dhe me qenie njerëzore me një... Po, me një nevoja të veçanta. Me një specifik... Mes janë të falenderit realisht të më thënë, më thënë fjallet e sinqerta edhe për mënyrën që e parashtronë, e vërteta është që këto janë provokimet e vërteta të ditës. Edhe në qovë se je dhe punon aty edhe dëshmon me realizëm aty që shikon, kjo është gjendja. Por që dua të theksoj një gjë që aty ne marim shumë dashuri. Dhe në ata fëmi, edhe kur shofim që marim dashuri nga një fëmi me autizëm, do me thënë ti ke marrë dashuri ynore. Do me thënë ti je në maksimumin tënë si individ të realizimit. Në është dashuria me pastër, mendoj. Ta fusim në lidhje dhe zonjën në Qukari. Jemi gati për të lidhur me Tiranën? Po. Mirë brëma, zonja Qukari, si jeni? Mirë se erë në studio. Brëma. Mësuse, mirë brëma, kënaqësi të kemi bashkë. Edhe unë. Na ke ndjekur deri tani apo tani? Po, ju kam ndjekur me shumë dëshirë. U lidhëm me Amerikën, morëm përvojën e zonjës Argjiro nga Amerika në lidhje me trajtimin e fëmijëve me aftësi të veçanta. Kemi në studio zonjën Desiana Braho. Nuk e di nëse keni kontakt. Mirë. Mund të ndani me ne përvojën tuaj në lidhje me temën që kemi sot? Për këta fëmijë të ndryshëm, me aftësi të veçanta, të cilët gjithë shoqëria jonë, ne si individ, po edhe shteti duhet bëjë më tepër për të bërë që të ndjenë të integruar. Ju... Po, është e vërtet? Po. Ju më fuzë e filluat të punoni me këta fëmijë, diku tek 4 vjetë për para, nëse nuk gabon? 6 vjetë për para. 6 vjetë për para. Edhe, do të thonë, duke i qëndruar asaj që Gjergji tha para pak. Na thoni paka shumë se cila ka qenë eksperienca juaj në punën me këta fëmi. Do më dhe qëfar ndodhët me një fëmi në momentin që a i vjen dhe prezentohet me ju dhe kërkon ndihmën tuaj, brenda sistemi të arsimor? A i trajtohet në ratë të parë,
si një fëmijë si gjithë të tjerët. Nuk ka asnjë ndryshim që nga paraqitja në shkollë, nga regjistrimi në shkollë, që nga mënyra se si e shohim, që në momentin e parë, kur prindi na tregon që fëmia e tij është me aftësi ndryshe, sepse ne nuk i quajmë me aftësi të veçanta, por me aftësi ndryshe tash. Pasni marrim e shikojmë e ndjekim një periudhë të pakët kohë, të shohim se ku jemi, dhe në qovë se jemi me fatë që është i shoqëruar me një pej i shoqëruse të shohim nga kopshtet, sepse ka raste që nuk është i shoqëruar me pej i përkatëse, dhe ajo në ndihmon të rinë e, gjatë punës tonë. Ky fëmijë kalon në komisionin multidisiplinar. PI për të sqaruar program edukativ. Po, është një program, do ta sqaroj pak më poshtë. Është një program që është për të gjithë ta fëmijë, të cilat shikojnë të cilat pikat e forta, pikat e dobta, çfarë kanë arritur, ku janë mundësitë e tyre, e të tjera. Dhe kjo pikërisht kjo PI nuk vjen nga një person apo dy, po vjen nga një grup, cili është shumë i rëndësishëm, pasi e një shumë mirë fëmijën. Pra i kalon në një sit të shumë njerëzve, duke dhënë të gjithë atë që nga mësuesët që janë në fillim fare, mësuesët lëndor, më pas klas për ata që janë në klasat e 5-a dhe 6-a, ose të psikologëve, dhe gjithashtu dhe të prindërve, sepse gjë e parë është kontakti i parë me prindërit. Në qofë se kjo PI është e gatshme dhe nga vjenë në duar ne, është një fitore shumë e madhe për ne si mësus ndikmës. Plus dhe për qitë mësusët që punoj me këta fi. Doja të shtoja diçka. Kur kam filluar punë me këta në zonës, para 6 vjetë, unë si shumë të tjerë mësuset të tjera kemi punuar si mësuset. Nuk ishim të specializuar apo pikërisht për këta fi. Por me atë të trajnimeve të ndryshme ne arritëm që të kuptonim diçka, duke ardhur që dhe tek gjërat nga më të thjeshta deri tek më të përbërat më pas. Ajo që më ka bërë përshtypje dhe ajo që kam kuptuar gjatë punës time, është ata fëmijë nuk janë vetëm fëmijë që kanë nevoja, po janë si dritëza që kur hynë brënda në shkollë, japin drita saj shkollë, e kërë të këndepshenja që kam qënë. Japin dritë sepse kanë një ngrohtësi që ndryshe nga fëmijët e tjerë të japin shumë dashuri. Dhe duke dhënë shumë dashuri, e ndjejnë dhe e përçojnë atë, atje ku shpirti njerëzor është shumë i ndjeshëm. Ne jemi mësues se jemi nëna, dhe ndjejmë, duke ndjerë këta fëmi, për ditë kemi mësuar bashkë me ta, për nevojat e tyre. Për gjithë shka që ka të bëjë me anën akademike, kemi mësuar hapa sapi. Edhe pe itë nofta në fillim nuk dinim t'i bënim mirë, po duke mësuar ditë për ditë, edhe duke bashkë punuar. Është një punë, doja të topësha, është një punë që nuk e kemi bërë vetëm, sepse të temi që e kemi bërë vetëm është një, nuk është gjë mirë. Kemi që një grupë. Kemi që të tërë të interesuar. Dinim që nga zyra arsimore, drejtorët që kanë që më radhë, drejtorët e shkollave, duke na dhënë ato dhomat që kishim mundësi të punonin me ato mjetet e jo të shumta në fillim. Por avash avash, duke nxitur dëshirën, duke nxitur mënyrën se si të vazhdoni të punonin, filluan të gjithë u bëm si një rjetë që mëson një rjetjetin në mënyrë të dalë nga dalë. Po ta në të ndërpresi që një fëmijë, unë e bën shumë të bukur, amane, se unë jam prind kam vetë halin ditë për ditë, më këtëm, po në e bën shumë të bukur, Dani, duke si kur amane të vim në shkollë, se do gjemë shpëtim. Të gjompa. Të pyresi që, sa fëmijë trajtoni ju për gjatë një dite mësimore? Unë, si fillim pra ndaj, do të doja të ashtoja. Në qopë se me urdresën 26-2019, të thështë që unë si mësus ndikë, duhet kisha 2-3 fëmijë, sepse aqë e ka vendosur ministria, unë nuk kam 2-3 fëmijë, unë kam punuar me 8-9 fëmijë, në njërë dhe me 10. Për gjatë një dite? Po, gjatë viteve. Por, e di si është puna bimi, kjo nuk është një punë që mund të bëhet vetë në klasë dhe japësh mësime të gjitha.
është një punë që duhet të shikohet gjitha klauzulat ligjore që kisha mundësi unë i vendosja në të vendosja në interesat e mia në thonjë sa për fatin. Nuk po pyesim për ligjin realisht, po pyesim ju trajtoni, domethënë ju përpiqeni të ndihmoni, por gjatë një dite muslimore, le të themi 4-8 fëmijë. Ndoshta më shumë thatë në një moment. A më përpara dhe më shumë bimi, kurse ta shti dhe në 4-5 fëmi po. 4-5 fëmi gjatë ditës? Po, gjatë ditës, po. Tani, sa orë rini ju me se cilin prej këtyre fëmive? Në qofë se unë duhet të rini 20 orë, sepse ashtu plotësoj normën ti me muslimore, si jo, përse. Jo, me njërin nga këta fëmi, do më thënë me individin. Me njërin nga ta fëmi varet, sepse këtë nuk e vendos unë, në rrash të parë vendos të përsoni më të përsoni. Ka një orë ose dy orë. Për gjatë ditës, një orë, ju rini një ose dy orë me të. Për gjatë ditës, po. Tani, në përgjithësi, për këtë fëmijë, për te i kohës në të cilën ju qëndroni, që fa ndodhë me të? Ka një por nga pas. Sepse pas asaj, atë dhe atë thosha, atë vëzdi në gjiri, e kam zgjatur të e këmsuset. Nuk mund të hedhë poshtë punë, në vërdet unë jam shumë ndihmëse, po s'mund të hedhë poshtë punën e mësuesve të tjera, që nuk janë mbështetëse të këtyre fëmijëve, po që i kanë në klasë gjatë gjithë kohës, sepse ka fëmijë që nuk mund të rinë, e vendos komisioni multidisiplinar, siç e thash më lartë, që sa orë mund të rinë fëmia në shkollë, sa ka mundësi ai, sepse ka fëmijë që nuk kanë mundësi të rinë të gjitha orët mësimore. Dhe pasi është vendosur kjo, një fëmijë mund të rinë një ose dy orë me mua, por është në klasë. Është në klasë me shokët. Dhe ndofta ato do duket një çik romantike, ndofta do duket një çik e paralizueshme, po kënaqësia më e madhe ime ishte bimi kur vajtëm të gjithë të nxënësit që kisha punuar në klasë të 5, mësuesit edhe klasave të arsimit të lartë. Më thanë që ata nuk dallohen nga fëmijët e tjerë. Dinin të shkruanin, të lexonin, të aktronin, të këndonin dhe nuk them se kjo ishte 70% atyre fëmijëve që kisha punuar. Dhe ose të mësuesve të tjerë që kishin punuar. Është kënaqësi shumë e madhe, sepse ata punojnë, vështirësitë janë të jashtëzakonshme për të mësuar, sepse nuk është se kanë vetëm, ta them, spektrin e autizmit, apo kanë prapambetje mendore, ose të tjera, por janë të tëra të gërshetuara, nuk që duhet i shpleksësh edhe të marrësh vesh se ku duhet të kapësh që ta arrish atje ku do. Sa nga ata 8 fëmijët me të cilët ju punoni gjatë kohës? Po. Qëndronin në shkollë për te orarit në të cilin qëndronin me ju? Dy prej fëmijëve qëndrojnë vetëm 2 orë mësimore. Ndërsa pjesa tjetër është e gjitha në shkollë, gjatë gjithë orëve mësimore. Po, e vërteta është që ata të tjerët që qëndrojnë për gjatë gjithë orëve mësimore, marrin pjesë në provime, pa ju, apo jo? Urdo? Marrin pjesë në provime, pa ju? Po, marrin pjesë në provime, por duhet të kemi ka një porë të madhe. Që të tafmi, çdo mësues lëndor është i detyruar në kohën që unë nuk punoj të bëj një PEIK në bazë të atyre temave mësimore që mendon që ky në zonës mund të arrij. Dhe në bazë të kësaj PEIK-e që është paracaktuar, bëhet pra një provim i veçantë për ata. Po. Tani, ishim duke folur para pak me Argjiron në fakt, edhe Argjiroja po tregonte se si ajo shoqëronte të njëjtin fëmijë përgjatë gjithë ditës, duke e njohur atë përgjatë të gjitha provokimeve personale që ai fëmijë kishte. Edhe unë besoj që përgjatë ditës nuk ishte nevojë fare që mësuesi i lëndës të tregonte për pein e këtij fëmije, sepse e dinte mësuesi shoqërues i këtij fëmije të gjitha provokimet që ai fëmija kishte. Ju praktikisht keni trajtuar disa nxënës të cilët mundeshin të rinin përgjatë gjithë ditës në klasë,
Po, si ndihmonit ata fëmijët që rinin përgjatë gjithë ditës në klasë? Që e kishin mundësinë të mësonin, domethënë. Ne kanë kapacitetin akademik. Ju e përzgjidhni orën, ju i shoqëroni vetëm gjatë orës së matematikës për shembull ata fëmijët apo përgjatë orës së muzikës, meqense kanë talent në muzikë? Duhet të sqarojmë diçka. Mësuesët në për shembull në shkollën që kam punuar unë në Adem Shene, ne ishim në fillim të mësuese vetëm. Dhe mund të ishim edhe 15 fëmijë ose 13 sipas viteve. Dhe ne kemi vënë prioritete, sepse prioritetet nuk mund t'i kalonin aq sa kishim mundësi ne. Dhe prioriteti ishte matematika dhe gjuha që ishim shoqërues gjatë gjithë kohës me mësuesin ndihmës. Ndërsa, për lëndët e tjera, ishin pikërisht ato mësuese të cilat ne i trajnonim gjatë gjithë kohës për të mësuar se si të punohet dhe se si të ishin diçka më ndryshe se sa fëmijët e tjerë. Do me thënë, duke njohur mësuesin në klasë, fëmijën e dinte se ku ishin pikat e forta, pikat e dobët. Pra ne bisedonim, ishte një tryezë rrumbullakët, në të cilën ne e bënim ato tryezë rrumbullakët dhe për ditë në njëherë dhe njëherë në javë dhe dy herë në javë. Por gjitha jo ishte që pasi e kuptonin se çfarë kishte fëmia, do uleshim në tavolinë dhe së bashku do nxjerrnim ato tema që ai mund të arrinte. Dhe atëherë ndiqte vetëm mësuesja. Por si veproja unë si mësuese ndihmëse? Në kohën që unë bëja këtë dhe kishte për shembull librin atyre, unë mund t'i bëja, t'i vizatoja një lule dhe të shkruaja anës lules, se cilët ishin pjesë të saj, por me fjali, një kosi ishtë mësoja dhe gjumë, një kosi ishtë i përsërisë ja dhe ato që kishte bërë fëmija me mësusen lëndore në klasë. Do me dhe të kjo ishte një orë individuale e jashtë klasës? Në gjoftë të se ishte e mundur, edhe jashtë klasës kemi punuar, edhe brënda klasës kam punuar, edhe jashtë klasës kam punuar, sepse unë kam të gjithë të drejtën të bëj të veproj për më të mirën e fëmijës, për të arritur më të mirën e fëmijës, për fëmija nuk është mirë, ose nuk ka një problem, ose ka një ngrësh në sjellin e ti, a i mund të dalë dhe jashtë, unë një orë mund t'ja bëj dhe jashtë. Jo jashtë shkollës, klasin brënda pjesës së shkollës. Gjithë puna është që se cili prej nesh, gjatë angazhimit të ti, duhet t'i japi më të mirën që ka. Dhe shpeshherë unë e kam thënë që një mësues ndihmës nuk duhet jetë thjesht një vetëm një mësues i mirë, por duhet jetë një mësues shumë i mirë. Në mënyrë të tillë që të njohë jo vetëm anën shkencore në mënyrë shumë të mirë, por të di që ta paralizoj, ta çoj atje ku duhet për të arritur më të thjeshtën e të thjeshtat që ta kap nxënësi. Duhet të ulesha, të kërceja, të këndoja, të vallëzoja bashkë me ta. Që të mësoja numra, duhet të kërceja me tullumbase bimi. Duhet të gjithesha në litarë bashkë me ta. Suse, kuptoj provokimin tua e dim, unë jam prind vete, kam hallin, e kuptoj atë çështje. Nuk jam duke pyetur për këtë gjë, unë dua të pyes, ju jeni një mësuese e cila ndihmon 18 fëmijë përgjatë programit mësimor ditor. Po. Realisht, a mundet dot një mësues më i miri në botë, për atë po flasim, për më të miri në botë, jo për juve, mundon, ose për juve, në qofë se ju jeni mësuesja më e mirë në botë. Tani po pyes, a mundesh dot, me fuqit që ke, me kapacitetet që ke, me ato që t'jepe, të mundesh të ndihmosh 8 fëmijë në ditë, me këto lloj provokimesh? Bimi, unë do të thëmë diçka dhe e kam thëmë jo vetëm këtu, por dhe edhe lartë në ministri, ku kemi mbledhur dhe kemi folur. Çdo vend ka mundësitë e ti, dhe si pas mundësime, nxjerr edhe pagesat e ti. Por në qofë se do, unë edhe Evelina Harapi, kemi arritur me 15 fëmijë t'i shtrojmë duke gjetur klauzola ligjore që na lejonin që t'i gruponin, që të donin, që të ecnin. Dhe e di kush ishte më e bukra. Kur bashkë vepronin me njëri tjetrin, kur duanin me njëri tjetrin, kur ndihen shumë të rëndësishëm bimi, atëherë arrinin që të bëheshin diçka. Në qofë se do mësuesi, arrin.
në qofë se do, dhe në qofë se dhe mosit e fëmijës qofë shën qofë të diçka të vogël. Ne nuk kërkojmë gjëra të mëdha në një dekadë. Sikose, ka dhe ca prindër atje, më vonë, ka dhe ca prindër të cilët nuk janë të kënaqur nga ajo gjëja. Edhe ndoshta apo duket sikur ju s'keni dashur për ne. Se ju mundeni t'i bëni këto gjëra. Po tani sa po më thoni që mundeni t'i bëni, si mund të kushtet fëmijë Suze? Po, dhe që, unë e di më të mirë. Po 8 fëmijë janë 8 fëmijë në klasa të ndryshme. Si mundesh të ndihmosh 8 fëmijë në klasa të ndryshme, ndërkohë që ne ishim duke parë që ajo mësuese e shoqëronte përgjatë gjithë ditës atë nxënësin në Amerikë, gjithë ditën. Nga mbrapa atë nxënësit, për ta bërë atë intelektualin apo bukpjekësin. Tani, si mundesh të ndihmosh dot përgjatë gjithë ditës 8 fëmijë mësuese? Se ju dëgjojnë edhe prindrit mësuese. Unë nuk jam supermene, por kam një gjë. Në qovë se do vija të isha mësuse si gjithë të tjerat, sepse kjo nuk është pun, nuk jam vetë mësuse, jam misionere, ata fëmi janë shpirtra, dhe ato shpirtra do të më rëndonin. Unë e kisha që ta vija nga shpia se çfarë do bëja, jo çfarë do bëja në lëndë, po si do t'i koordinoja në mënyrë të tjilë që ata të meheshin veshë, të beshin grupe. Të beshin grupe që unë të arrija atje ku doja, të mësoni të shkruanin, të lexonin. Ishin të tash, të aktro. Unë jam nga të paktën në Sarandë që e njohin punën tuaj dhe që e vlerësojnë punën tuaj. Me mira, ku do ishte me mira bimi. Unë ju njof dhe e vlerësoj punën tuaj. Po pyesim, ku jemi? Ku jemi me misionin? E të mirave ishte pak të mund të kisha vetëm 2 fëmi, e të punoja me 2 fëmi. Faleminderit! Kjo ishte me mirat. Faleminderit! Por, ka një por nga pas. Ne do bëjmë, si do gjejmë, ne do bëjmë si pas mundësive, dhe ne do bëjmë më të mirën. Dhe kush punon, ju betohem, kush punon me ata fëmi, betë mësus më i mirë. Mësus e rejë ure suksese. Të bëjde një pyetje tjetër, nga një këndvështrim tjetër. Pra, ju na that, na shpjegua shumë mirë, madje ju nuk bëni as pak më pak se ata në Amerikë. Bëni mbas edhe më shumë për shkak edhe të numrit madh të nxënësve që keni. Unë dua të di, nxënësit e tjerë të shkollës si ndjehen në marrëdhënie me këta fëmijë? Prindrit e tyre si ndjehen në marrëdhënie me ju dhe me punën që ju bëni? Nga shteti, nga agjensi shtetërore, sepse më thashë juve, ju thrasi dhe në ministri, jeni urë dhe në ministri, keni diskutuar. Qfar panorame keni përftuar nga ju që është në ministri, nga kolegët tuaj në gjithë Shqiprin? Pra, situata në Shqipri po përmirsohet në favor të këtyre fëmijëve, në aspektin shoqëror të fjalës? Unë do thosha diçka. Që në qofë se keni një fëmijë për herë të parë në klasë dhe veprimet e ti janë që të trëmbin, si çdo që një njerëzore ata të trëmben. Por në qofë se është një mësuese shumë e mirë, e cila e afron fëmijën, cila e bën klasën, e cila është gjithë përfshirëse, e bën atë fëmijë që ta vendos njësoj, do me thënë mos ta shikojnë ndryshimin fëmija, do me thënë jemi të ndryshë, po jemi të barabartë. Pra që nga mësuesja, e klasës, pastaj nga mësusja, si puna jemi që jam mësuse ndihmuse, e bon atë fëmi, që ti të ndihet i ngrohtë për në ati kolektivi, dhe ka patur mësuse që unë mund të të them, dhe me emra që janë, si të them, shenjtore për atë fëmi, që kam qënë shumë e knaqur me ato mësuse, që kam qënë shumë e lumtur, ka qënë mësuse ishë që ka dalë në pension, mësuse Lule Saraci, Brilante, ka qënë mësuse Lela, Gjoni, ka qënë Florika, ka qënë shumë mësuse, që vazhdojnë akoma punojnë, që vinë të thonë vetë që qëfar duhet të bëjnë, si ta bëjnë, qëfar të marë pjesë, ku të marë pjesë, jo vetëm që në klasë ata janë si gjithë të tjerët, por, gjithmon ka dhe por, ashtu si ka njerës që janë kaj shumë të afruar dhe për një punë të jashtë zakonshme dhe me prindri, sepse një prindë, në shumicën e rasteve, nuk do që të ketë në klasë një fëmijë me aftësi të kufizuar atë cili... Duhet kemi një
A kemi një shkëputje. Atëherë kthehemi në studio. Kemi në studio. Duhet të na dëgjon? Po. Po. Na dëgjon, po. Ato që kam dëgjuar unë është se 62% e prindërve që marrin vesh që kanë një fëmijë në klasën e tyre me aftësi kufizuara shqetësohen. 40% të prindërve i këshillojnë fëmijët që të ndihmojnë. Që ta ndihmojnë fëmijën. Ashtu si ka dhe shumë mësues, të cilët janë në shkolla fillore dhe në arsimin e mesëm të ulët, që kemi shkëputje. Kemi shkëputje këto. Mësuesve të faleminderit. Mësuesve të faleminderit, ne vlerësojmë gjithë fjalët tuaja edhe dedikimin me të cilin ju keni punuar edhe gjithë fjalët e mira për punën, për fëmijët, për nxënësit e tjerë edhe gjithë ndihmën që ekziston brenda sistemit. Edhe me falënderimet tona ju urojmë gjithë të mirat edhe suksese më tutje. Faleminderit. Faleminderit shumë dhe juve. Natën e mirë. Natën e mirë. Që e vërteta është... A gjiroja tha që po shoqëron dhe kishtë shoqëruar një fëmijë me disleksi. Po, edhe duhet të theksoj diçka këtu. Si do t'i vlerësoje ti fëmijët me disleksi në qytet? Realisht, ja ne kemi një ngërç ligjor për pjesën e çrregullimeve të nxënësit, që do të thotë që ne pranojmë në qendër fëmijë që janë të diagnostikuar nga kembi KMC apo ja. Ndërkohë që çrregullimet e nxënësit nuk diagnostikohen nga KMC apo ja. Disleksia është një nga ato çrregullime e cila nuk por duhet të theksuar që nuk duhet trajtuar siç duhet sepse shoqërohet më pas nëse nuk trajtohet në momentin e duhur me probleme të tjera të tipit depresion sepse ky fëmijë nuk ka më të njëjtat rezultate në shkollë. Ora nuk bëhet dot intelektual valla, s'bëhet dot profesionist më mbrapa, nëse se ndihmon dot, s'marron dot shkollën. S'marron dot shkollën, zgjen dot më vonë punën e mentit. Ju nuk keni propozuar për të bërë ndryshim me ligj. Po, kemi propozuar padyshim. Ne kemi gjetur zgjidhjen shumë thjesht. Qendra në këtë rast. Ne kemi gjetur fort për qendrën. Këta e kanë gjetur zgjidhjen dhe e bëjnë, më se që të gjithë ne punojmë, më kupton me këtë. Po jemi duke folur tani që Algjiroja apo shoqëron dikë me një fëmijë i cili realisht nuk është se kishte ndonjë problem kaq të madh. Mirë, Algjiroja punon në një vend që duhet theksuar si SBA-ja që standardi jetesës edhe kërkimet shkencore dhe gjithçka janë avangard. Jo vetëm kaq, po jemi duke folur për një vend i cili është ka një interes maksimal për të krijuar taksa pagues dhe jo taksa vjelës. Eficient, njerëz eficient. Interesi i shtetit është të krijojë një person i cili nesër të jetë ndihmë për shoqërinë, jo një barë për shoqërinë. Sepse ne investojmë sot që ta kemi nesër. Që ai fëmia që sot është me shqetësime, nesër të jetë intelektuali i mundshëm, kontributori i mundshëm, të jetë elektricisti apo guzhinjeri apo bukpjeksi i nesërm apo të jetë mësuesi i nesërm. Sepse pse jo, kemi pasur plot raste, domethënë që i kemi kaluar këto lloj me punë. I kemi kaluar këto lloj pengesash dhe ai fëmia që ishte dje shqetësues sot është mësuesi i gjeneratave të reja dhe një mësues më së eficient, një mësues i cili e kupton shumë më mirë problemin e fëmijëve sesa edhe mësuesat kolegët e tjerë të tij, sepse ai e njeh shqetësimin nga pika e tij personale e vështrimit. Por shikoj, kemi aktualisht kaq shumë fëmijë. Puna që ju bëni gjatë ditës. Në fund mbaron. Jo nuk mbaron, sepse po ju mbaron tek ne ka fjalën tek. Po pra, dhe prandaj se i dham shumë hapësirë, i dham shumë hapësirë edhe punës që bëhet në qendër. Sa fëmijë nga ata që vijnë tek ju qëndrojnë më shumë se 4 orë? Po pra, se duhet ta lidh me diçka që ktheni përgjigje për këtë, po duhet të them me diçka tjetër. 40%. Duhet të them me diçka tjetër. 40% rin më shumë se 4 orë. Ha? Më shumë se 4 orë. Rin 4 orë. Ha? Të tjerë një më pak. Ndjes për ndërprerjen, por ideali është që të jetë një terapist ose një mësues ndihmës me një fëmijë.
Ne dim shumë mirë kush është idealja. Ideja është që me këto mundësi që kemi ne të maksimumi. Me 6, me 6 ta punon? 8. Me 8. Idealja është 1:1. Ne dim gjithë shumë mirë. Të fusë edhe një element tjetër në bisedë po familja. Sepse pra, se këtu doja I dham hapësirë familje, u dham hapësirë shkollës, okay. Ajësa. Tani, se kam këtu një postim, ne, me qësa jemi një emision në hapësirën e Facebook-ut, diskutojmë edhe për fotorën e javës, për postimin e javës, dhe kam një postim nga një arsimtar, i cili flet në lidhje me atë që duhet marri familja e fëmijës. Familjet e fëmijëve me çrregullim të spektrit autizmit kanë nevojë për më shumë mbështetje nga shteti, sepse that ju 4 orë dhe mbani apo ku diun, mësuesi i mban 2 orë dhe pjesën tjetër fëmia kalon në shtëpi. Ashtu është. Tani familja a merr sa duhet mbështetjen nga shteti, sepse nevoja për terapi është e domosdoshme, por plot herë nuk kryhet e plot për shkak të pamundësisë ekonomike. Po personin e papërshtatshëm. Ju do të diskutojmë të gjithë së bashku. Nuk të diskutojmë për shtetin. Unë do të them atë që thua. Nuk po diskutojmë për prindin tani, për prindin. Të mos e vendosim në pozitiv. Jo, po nuk flasim për shtetin, po flasim për pjesën që ne bëjmë për mbështetjen tek për prindrit. Ndihmë ekonomike, po, ndihmë ekonomike për njërin prind i cili mund të rinë në shtëpi dhe të ndihmojë. E marrin në stadium. Pra këtë do të di. Marrin sa është e mjaftueshme. E marrin. Po patjetër që marrin pagesën e kujdestarit. Jo, tani, një pjesë e madhe e fëmijëve kalojnë në kemp. Po. Një pjesë e madhe e fëmijëve vlerësohen nga kempi me me dy nga tre mundësit, po që ekzistojnë tre pagesa të mundshme, se cila prej tyre diku tek 10.000 lekë të reja. Njëra është për invaliditet të plotë. Një është për shoqërues dhe një është për pa aftësi të vështirësitë e fëmijës. Po, do të vetëm për rastet e rënda, sipas, domethënë, tre i merr dikush i cili ka pa aftësi të plotë fizike. Se ai merr atë të vështirësisë së fëmijës, merr shtesën për personin shoqërues dhe merr atë për paaftësinë e plotë. 3. Këto i marrin vetëm fëmijët të cilët janë krejtësisht të pamundur, që nuk lëvizin nga vendi. Ha? Edhe ata nuk është se i marrin gjithmonë. Po bëhet fjalë për 30.000 lekë të reja. Tani, kjo është gjithë pjesa ekonomike, po ata nuk kanë nevojë vetëm për këtë. Prandaj, kjo është maksimumi që mund të marrin. Shumica e fëmijëve marrin 10.000 lekë të reja. Sepse vlerësohen vetëm për vështirësinë e tyre. Shumica e fëmijëve, të cilët kanë arsye që ta marrin, e marrin. E vërteta është që kalojnë nëpër komisione dhe e marrin këtë pjesën. Një pjesë e madhe e këtyre fëmijëve nuk ka nevojë për mësuesin shoqëruar, nuk ka nevojë për shoqëruesin në familje, ose komisioni e shikon që mund t'ia dalë edhe pa. Që mund t'ia dalë edhe pa shoqëruesin. E vërteta është këtu, që shumica e fëmijëve që kanë vështirësi mund të shkojnë tek qendra, në qoftë se kanë me të vërtet vështirësi, një maksimum prej 2 orësh. Sepse janë problematik. Le të themi që e provokojnë sistemin në një mënyrë të tillë, janë të pamundur për shkak të stereotipeve që kanë fëmijët e tjerë. Dakor? Mundem të shkojnë në shkollë maksimumi një 2 orësh tjetër. Maksimumi, në rastin më të mirë, një 2 orë tjetër. Dhe flasim një 2 orë 45 minutësh. Domethënë një 90 minutësh tjetër. Që nga ky moment, ai fëmia është bare e prindërve të tij. E ka vlerësuar komisioni apo se ka vlerësuar komisioni si të nevojshme, ai prindi ka një bar të jashtëzakonshme. Shumica e çifteve që kanë një fëmijë të tillë në familje, një bekim të tillë, e kanë të pamundur që të kenë të dy personat në punë. Edhe sikur të kenë mundësit për të punuar që të dy personat, e kanë të pamundur që të punojnë që të dy personat. Njëri prej tyre automatikisht është i lidhur me fëmijën. Ose do të kenë personat të tjerë në familje të cilët janë të investuar, ose do të paguajnë lekë për të paguar dikë që ta mbajtë për gjatë ditës.
Më dhe provokimi është i jashtë zakonshëm. Edhe këto janë rastet e identifikuara, sepse kemi rastet akoma më flagrante që prindi nuk e pranon, edhe që janë të pa identifikuara fare. Që vetë prindi ka nevojë për ndihmë, për ta, në ratë parë, për ta janë pranuar dhe pasaj për mandimën e duhet. Janë njësër sfidësh që shoqërojnë situatën. Gjë që më është trekuar për fëmijët e cilët i mbajnë dhe lidhur. Po. Nuk e kam pasur mundësinë që të shkoj të vizitoj vetë. Jo, po e kemi parë. Po që më është thënë, më unon më disa raste që ka pasur fëmijët e cilët mbajnë të lidhur. Mundon që të mos dalin për jashtë. Ka fëmijë të cilët nuk i njohin gjitonat drejt rrotull. Mua më kanë ndodhur raste të tilla plot. Edhe unë këtu dua të vëm të bëjmë një të japim një mesazh shumë të fuqishëm sensibilizues që gjëja e parë që duhet të bëjmë është ta pranojmë. Ta pranojmë që ne kemi një fëmijë me një X shregullim dhe që nëse nuk ndërhyjmë herët, nuk bëjmë dot asgjë. Edhe që unë e them shpesh që bashkëpunëtorët tan kryesor janë prindrit. Po. Nëse për një fëmijë me autizëm, çdo moment i ditës është terapi. Po. Njëri nga 24 orë në ditë janë terapi. Nëse për një fëmijë, për një prind që ka një fëmijë me sjellje tipike, larja e dhënëve do marri, po themi, 2 ditë. Për një fëmijë me autizëm do 3 muaj në rastin më të mirë. Ka raste që nuk e arrim dot fare. Për asë që sa rrjen asë jemë, më dhënë asë me furqa elektrike nuk arrjen, më dhënë ka një pjesë madhe dhe fëmijëve që se futin furqa në gojë me asë gjë. Njëri nga ndjekësit tanë është duke thënë që me 10.000 lekë të reja në Shqipëri nuk ushqen do të asë qëndë. Tentoj që të bje dhe akord me personin në fjallë në faktë. Më dhënë sepse një pjesë e madhe personave të prindrëve, të cilët kanë fëmijë me vështirësi në zhvillim, i marrin vërtet këto 10.000 lekë të reja apo 20.000 lekë të reja, po çfarë mundesh të bësh me to, ndërkohë që ke një provokim kaq të madh dhe ndërkohë që ke njërin nga personat e familjes pa punë, të pa mundur për të shkuar në punë produse. Dhe që kemi pasur edhe një provokim tjetër, domethënë që kemi parë për gjatë viteve, që një pjesë e madhe çifteve që kanë fëmijë të tillë ka një bardh të jashtëzakonshme psikologjike brenda tyre dhe një pjesë e çifteve nuk arrin dot që ta... E cila vjen, besoj edhe nga shoqëria. Nuk arrin dot që ta kurorëzojnë me sukses shoqërimin e fëmijës, një pjesë e çifteve ndajnë. Edhe barën kryesore e mban gjithmonë gruaja. Më vjen shumë keq ta pranoj, po që unë kam bërë një master duke qenë në punë, edhe kam bërë një studim për se si është roli prindëror në ecurinë e fëmijës me çrregullime të zhvillimit. Edhe në të intervistuarit e mi që ishin diku tek 20, është numër i vogël, por që për mua është domethënës, kujdes është vetëm nënat. Dhe duhet ju bëj një thirrje baballarëve që jemi bashkë në këtë. Në një nga eksperiencat e, domethënë në eksperiencën time, domethënë kështu në disa nga rastet më të vështira në fakt, unë kam parë që baballarët mbanin një bar jashtëzakonisht të madhe. Edhe në tre nga rastet më të vështira që unë njoh, baballarët kanë qenë shoqëruesit kryesor të fëmijës. Nuk do ta thosha domosdoshmërisht, e vërteta është që ju keni të drejtë. Pjesa më e madhe ashtu është. Është mentaliteti jo në përgjithësi që është gruaja që... Pjesa më e madhe, unë në fëmi të cilët i ndjek prej vitesh dhe unë nuk e njohë babajnë. Ah. I ndjek prej vitesh. Ndërkoj që fëmija e ka të domosdoshme prezencën e të dyja edhe figurave. Edhe unë nuk e au... Thjesht nuk i njohë babajnë, në më thëmë. Kjo ka qenë situata, një pjesë madhe mua mbaj mend, kam takuar një prind në një moment që po bëja një diagnostikim të hershëm të fëmijëve me vështirësi në zhvillim në TPLN. Edhe takoj një prind shumë i dedikuar në fakt. Po në një sens krejt tjetër, ishte po më qante kur po më tregonte në fakt. Kur e kishin diagnostikuar fëmijën për herë të parë në një spital në Greqi. Ju kishte ardhur dikush dhe i kishte thënë që ma jepni mua fëmijën. Greqi. E në Greqi. I thonë se ju do shkoni në Shqipëri. Dhe nuk keni për të bërgjë me fëmijën, fëmija do të desi.
Ma jepni muaj, thot. Më kupton, do ta bëj unë fëmijën tim. Do bëj unë gjithçka që është e mundur, më kupton? Po ishte ndonjë person pa fëmijë që ishte një person pa fëmijë. Që do ta bërësonte. Ma jepni muaj, thot fëmijën. Këtu. Edhe këta u trëmbën në fakt. Nga kjo oferta se kishin dëgjuar për trafik. Në historira, po. Trafik që ishte një zonë që era tilla, edhe nuk ia dhan. Dhe une kam njohur këtë babajn me fëmijën, një fëmijë shumë i bukur, me ca gishtat e gjatë, pianisti, s'ka më të haruar në njërë, në fakt. Një qishë të për të stresuar, që të dy dhe mamaja dhe babaj. Edhe... Ishin të zakonshëm, apo ishin njërës zakonshëm? Bujq! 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 Banonin që të dy në fshatë, babai më thoshte herë pas here domethënë që zgjithet ikte nga ndonjëherë në Greqi se më thoshte nuk ka ai dot që të ta suportoj. Zgjohem edhe të shikoj këtë që kam. Domethënë kur kam shkuar tek familja e fëmijës, gjitorët nuk e njihnin. Pra e mbanin të mbyllur thjesht sepse nuk donin ta ekspozonin ose e njihte njëri. Hallin. Edhe banonin në një fshat që kishte një si tip si tip humnere poshtë. Do më dhe këta ishin mund të ekscepi, nuk i njifte njeri, shtupit e tjera ishin nga mbrapa dhe larë, dhe vetëm nga familje që ishte afër tyre, ishte një familje një vlaj, do më dhe. Dhe vetëm ata e dinë, aty në kraja. Unë kam pyetur ku do në fakt, se doja të shkoja të qoja ndimën që më ishte kërkuar që ta qoja, dhe nuk i njifte njeri në fshat. Më në fund me telefonat e shumë ta kam bërë lidhjen. Po që... Ke kontakte me këta çarka që është bërë me këtë fëmijë? Fëmija ka vdekur një vit më mbrapa, faktikisht. A, sepse nuk kështë... Aji fëmija ka vdekur një vit më mbrapa, po... Fjallet e ati prindit, unë s'kam për t'jaruar, do më thënë, më ndonë të atyre i gjirave, aji të është që... Unë e të është nuk mund e më dohë nga ndoj njëre, më ndonë, edhe i ke shkoj të punoj në Greqi. Dhe, të lutem të më kuptosh, më thash, i dedikuar. Sepse, pas kaq vitesh, me këto lloj vështirësish, më duhet që të them që ngarkesa është kaq e madhe sa që disa prindër thjesht nuk mundën dot ta suportojnë këtë lloj gjëje. Edhe her pas here kemi parë që sidomos me vështirësi të mëdha, fëmijë me vështirësi jashtëzakonisht të mëdha, njëri nga prindërit thjesht është larguar. Ka braktisur familjen. Kemi shumë raste të tilla. Edhe në Sarandë kemi disa raste. Kryesisht babai. Mo, edhe babai është ai i cili ka komfortin. Mo, është lafi që the, Besiana, pak më parë, më udon, fatë ke njësisht është gjerë që ndodhë. Unë duha të ndaj një rast me ju, unë i më birë shkonte në klasë të parë, edhe qëlloj që të kishte një fëmijë me sindromën Down. Edhe unë, kur shkoja që i ta merja, në basë barimit të shkollës, dhe gjëja prindit që toshin, si ka mundësi, dhe unë dash modelin e parë, dhe sigurisht nëse se jepja unë kush do t'a jepte, dhe i mbirë unë me vajzë në fjallë, në bankë. Ajo ka ato të vetat, ante gomat e lapsave, e bezdiste, e qponte me laps. Edhe dëgjoja prindër të tjerë që thonin që mirë ne, po kjo si guxon edhe e bën një gjë të tillë. Edhe unë mora një iniciativë personale, mora gjithë stafin e qendrës dhe i thash mësuesve të klasës që të lutem dua të bëj një takim me prindrit. Dhe tek ai takimi ne ju folëm dhe ju shpjeguam prindërve që se ndoshta ata e dinin, por ishte e nevojshme ta rikujtonim që të kesh një fëmijë me nevoja të veçanta nuk është zgjedhje. Ose të kesh një fëmijë me sjellje tipike nuk është vlerë. Thjesht ta qelluar që fëmia jote është me sjellje tipike dhe fëmia e tjetrit është me nevoja të veçanta. Edhe që nga ajo ditë, kjo shoqja e bankës, djali im nuk ulet dot më me të se duan të gjithë të ulen me të. E mbrojnë gjithë. Edhe jam bërë super protektiv për vajzën, edhe ajo rri të gjitha orët e mësimit. Dhe tani ka filluar na mungon në qendër se na vjen shumë rrallë. Shikoj, kështu që duhet të bëjmë gjithë nga pak, doja të thoja, sidomos për pjesën e shoqërisë, se shoqëria ndonjëherë na vë barriera të jashtëzakonshme, edhe prindrit nuk kanë vetë faj. Ne kemi të vihemi në vendin e atyre fëmijëve, në asnjë të veçantë, dhe të familjeve të tyre. Shikoj, më thotë, më dërgoni një mesazh Klodi. Ti duhet ta njofësh. Print, apo jo? Print. Po në familje, thot, që kanë ty persona me vështirësi në zhvillim, thot. Qëfar mund të bëjnë një personi vetëm? E vërteta është që personi që po më shkruan këtu ka pasur tre persona me vështirësi. Para... Jo shumë largë,
Odonja 2 vjetësh, kishte 3 persona me vështirësi në familje. Bile, situata ishte kaq e rëndë sa që njëri nga personat me vështirësi kishte një hemiparez, do të thonë ishte i bllokuar nga njëri nga krahët, edhe ai punonte me sa mundej, udhon që të ndihmonte sa më shumë në familje, udhon me këto lloj vështirësish. Është gati e pamundur për disa nga këta prindër të përballen me maktin e përditshëm të provokimeve që kanë për të menaxhuar njërin rast jo më dy. Edhe për gjërat më të thjeshta, të përditshmërisë. Dhe jo më pastaj të flasim se si mundet ky person të mundet edhe të gatuaj për familje, edhe të punoj për familje. Edhe të punoj për familje. Realisht e ka të pamundur. Domethënë këto familje janë familje që kanë një bardh të jashtëzakonshëm për sipër dhe nëse ne jemi duke bërë përtej të gjitha atyre lavdërimeve që mund t'i japim mësuesave, qendrës apo fondacione, për te i të tëra atyre lavdërimeve, është e pa mjaftushme asë në 10% ajo gjëja që bëjmë ne në krahasim me nevojat që kanë këta prindër, në krahasim me nevojat që kanë këta fëmi. Se shumica e prindërve të ndonin që në orën 8 të mëngjesit të dorëzonin fëmijën ova. Ti e qonë fëmijën në shkollë në orën 8 të mëngjesit. Dhe kur i kthyer ti në shtëpi, mbas një pune 8 orarshe, gjen fëmijën edhe të ngrënë. Sepse njëri nga prindërit e ka gjetur mundësinë edhe të gatuajë. Mundon edhe apo fëmia ka vajtur ka bler diçka apo ku di unë. Ky prindi faktikisht nuk e ka mundësinë për këtë. Ky në qoftë se është me fëmijën dhe është duke gatuar ka në të njëjtën kohë mendjen se ky fëmia mos hidhet nga balkoni, se ky fëmia mos dihet gjë me ato gjërat që janë duke u bërë në kuzhinë, se mos ky fëmia ka grisur ndërkohë qesën e sheqerit, apo qesën e mielit dhe e ka derdhur vërdalën për shtëpi, apo se mos ka bërë edhe ndonjë gjëm apo zullum tjetër në për shtëpi. Që të derdhi i laqin e enve dhe të la e enët do të quajnë bekim, unë, se 3.000 lek nuk janë asgjë për procesin mëcimor të larit e enve. E vërteta është që kjo s'ka për të ndodhur me një shishe të derdhur i laqin e enësh, unë, s'ka për të ndodhur as me 5 shishe i laqin e enësh të derdhur, unë. Dhe ai fëmija s'ka për të mësuar të laj kokën as duke derdhur 7 shiqe shampo. Problemi është se këta fëmijë duhen shoqëruar në pjesën më të madhe të ditës. Po pikërisht, pra, atë po themi që të dhe të konkludojmë. Çfarë mundemi pra, dot nga vendet e tjera kemi parë që shteti krijon struktura dhe skema mbështetje për fëmijët. Si puna e qendrës të themi, ka qenë qendra të tilla ku fëmia kalon, shpenzon kohë edhe individualisht ajo me që mësues ndihmës, por një herëzi ka dhe skema financimi për të mbështetur familjet gjatë gjithë kohës që kanë këtë. Gjitoni im ka vite me fëmia autike gjinis vajz dhe fëmia është si angel. Vetëm me trajnimet që kanë bërë dhe lekët që kanë dhënë dhe lënë në trajnime, në trajtime të vjen të qash me lot kur shikon që babai, nëna dhe vllai luftojnë çdo ditë për t'i shërbyer asaj vajze. Për mua këta janë prindër heronj, dhe jo vetëm këta. Janë. A? Po. Janë. Dhe i shikon këtë me qindra raste. Në se besoj se i dham shumë minutazh, më pak kohë kisha kërkuar Besiana për gjithë në studio. Jo, ishte kënaqësi. Por nuk do të atiknim pa u përpjekur të vijemi në vendin e atyre fëmijëve. Dhe një si Besiana që punon që është i angazhuar me fëmijë të tillë, thotë, me siguri këta fëmijë të di si ndjehen brenda tyre, ju qeshni me mua sepse unë jam i ndryshëm, unë qesh me ju se ju jeni të gjithë një lloj. Pra, por, nga çfarë lexova, ka pas shumë njerëz të shquar, të cilët kanë pasur një lloj tregullimi. Një nga këta është edhe shkrimtarja Emily Dickinson. Dhe shumë interesante, vepra e saj u lexua më shumë pas vdekjes së saj. Sepse ishte një person që mbylli në vetvete, vinte nga një familje shumë e pasur, por që kishte një tregullim dhe ajo, mbase nuk i
Atë kohë ishte shumë herët për t'i vendosur emrin e çfarë çrregullimi, por ka shkruar një poezi. Shumë interesante se si e vet identifikon veten, ë. Un jam askushi, kush je ti? Un jam askushi, kush je ti? Je dhe ti askushi. Atëherë jemi dy. Mos i tregoj njeriu se ata e kuptojnë më një herë. Pra të mbetemi të fshet. Ky askushi që jemi është për mi kështu. Sa e frikshme ti jesh dikushi të të njohin. Siç njohin një bretkos që a thot emrin e saj gjithë ditën e ditës një moçali admirues. Do me thënë, ne që përpikim të ekspozojmë të shoqit që jemi dikushi, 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 mos përbal kemi një moçal, një shoqit të tilë, e cila në shumicë e raseve në përqesh, në shumicë e raseve nuk në pranon, nuk ka përfshin? Fatkeqësi e madhe faktikisht, më thonë që realiteti kështu edhe është. Po, në fakt mua më troqi shumë vëmendje një ndjekësja jonë tani faktikisht, Kloti, jem duke prapë duke folur për Kloti. Sepse po më thoshte, dhe unë e kisha haruar detajin në fakt. Unë e kam gjetur Klotin duke ndihmuar një familje që kishte nevojë me disa punë shtëpie. Dhe ndërkohë që ajo shkonte të bënte punët e shtëpisë, kishte djalin e saj nga mbrapa. Djali i saj ka pasur çrregullime të spektrit të autizmit. Një djal shumë i mirë do thosha unë që kishte mundësinë të bëjë shumë gjëra. Ndihma që ne japim është krejtësisht e pamjaftueshme për fëmijën. Dhe sot fëmija i saj nuk mundet të qëndrojë dot në shkollë për te një orë. Sepse shkolla nuk i ka aftësi që ta mbaj. Dhe atë një orë është krejtësisht e pamjaftueshme dhe e papërshtatshme sepse ai qëndron vetëm, ai nuk qëndron as me fëmijët e tjerë që të mundet të shoqërohet. Është bërë përpjekje disa herë që të qëndroj edhe në ndonjë orë tjetër, domethënë, me fëmijët e tjerë në klasë, por që prapë ka vështirësi të shumta sepse fëmia shqetësohet, sepse nuk ka qenë ai mësuesi shoqërues që ta shoqërojë përgjatë gjithë ditës. Në fakt fëmia e përballon terapinë e grupit, thonë një shumë i rastin edhe e përballon terapinë. Po, e përballon terapinë e grupit dhe është shumë i mirë, mundon do të ishte shumë i mirë që të bashkëpunonte dhe të ishte bërë antar i klasës tashmë. Po pse s'japin? Të se kuptoj. Po nuk ka mësuesa shoqërues ose zotni. E përballon nuk do të thotë që e përballon i vetëm. Dy ka nevojë gjithkohës për një asistent. Dy ka zonja në shkollën Ademshemë me 14 fëmijë. Tani duhet që të punojnë dhe në grupa, ta të marrin dy fëmijë të cilët janë me probleme shumë të mëdha nga ndonjëherë dhe t'i mbajnë bashkë dhe të përpiqen të gjejnë ndonjë falë që jeh që të shtyn dy orëshin. Jo të mësojnë nga ndonjë gjë akademike. Mundësisht të mësojnë se si të japin topin njëri tjetrit. Domethënë arrim te kjo puna. Në qëse do të kishim një mësus, i cili e një fëmijën në del, në të gjithë gjërat e vogla, elementet e tia, dhe të mundet të shoqëroj për gjatë gjithë ditës, të shofi dhe të njofi provokimet që ka fëmija. Dhe në momentin që i njef dhe të dizenjoj zgjidhje për atë fëmi. Në qëse ne themi që mësusë të tana është e mirë në këta fëmi, trajnimin... sa me e mirë do të ishte me një fëmi? Dhe juve në qëndën tuaj, po dhe mësuesi shoqërues, bëjnë trajnime të shpeshta? Ne jemi vazhdimisht për pjesën tonë. Edhe ne jemi është edhe një kështu që dua ta them, ta theksoj se ne jemi trajnuar që të trajnojmë mësues ndihmës. Po duhet pak angazhim nga të gjithë aktorët që ne të na përdorin. Ne vinë kemi bërë trajnime të ndryshme për metoda terapeutike që mund që janë shumë të përshtatshme për klasat, po. Për shkollat. Edhe që ne mund t'i trajnojmë, po deri tani nuk ka ndodhur. Dhe, po nuk e keni atë marrëdhënien me detyrën arsimore, me detyrën e shkollave për ta bërë një gjë të tillë? E kemi punë një nivel mikro, jo makro. Tani, ju kushtet tek qendra juaj keni që nëse këta mësuesit shoqërues vinë te trajnor apo do shkoni ju te shkolla? Me dëshirën e mirë zgjidhje gjendën. Në Delvin, në Vergo. Vergo ka pasur një shkollë të madhe. Nga viti në vit, shkolla e Vergojit bëhet më e vogël. Shkolla e Delvinës bëhet më e vogël. Shkolla e të gjitha fshatrave më vonë, rreth e rrugën janë duke u bërë më të vogla. Po. Dhe mësuesat dalin tepër. E vetmi ajo gjë që mungonte ishte që drejtoria arsimore e Sarandës t'i marrë ata mësuesa që i ka atje dhe t'i riorientoj. T'i cilë i këtu dhe t'i bëj mësuesa shoqërues për fëmijët. Në TPLN
Drejtori i drejtorisë arsimore ka kuptuar këtë muhabet hu. Në 2017-ën, në momentin që paq po i ngeleshin mësuesat pa punë, se ikën njerëzit nga TPL-a. Shpresoj që drejtorët arsimore të zonës, qoftë Sarand, Delvin. Jo, shikoj. Nuk është çështje dropu nga ndjekja. Po jo, nuk qëndron aty muhabeti. Drejtori i drejtorisë arsimore të Sarandës bën kërkesë. Ministria nuk e aprovon që ta sjellin mësuesin e Delvinës që ka dalë tepër, ta sjellin Sarandë. Kuptova. Mua? Nuk e sjell. Numri i mësuesave të Sarandës vazhdon të qëndrojë njësoj. Ai Delvinës ulet. Delvina tani më kupton po diskuton të ketë vetëm një klasë të parë, ndërkohë që kishte dy klasa të para. Me zorë mbajnë klasën e dytë të hapur të parë. Tani po diskutohet që të mbyllet njëra nga shkollat dhe kanë vetëm njëra nga shkollat e fillore që është në Delvin. Sepse nuk kanë nxënës të botshëm. Megjithatë, ata mësuesa nuk merren të riorientohen dhe të ndihmojnë fëmijët që kanë vështirësi në zhvillim. Ata mësuesa të rinj që do të vinin, këto prurje të reja që do të vinin, do të kërkonin ndihmë. Atje këtu do të orientoheshin, do të trajnoheshin, do të merrnin vetë të tjerë, nëse kemi sjell specialista nga Tirana, kush e di sa herë që kanë ardhur, më të mirë në Shqipëri. Do vinin, do t'i trajnonin, do t'i mësonin, do hesin për para. Do mësonin që kishin probleme, do mësonin që kishin vështirësi në... Do ngrinin ato vështirësi dhe do trajnoheshin për gjëra të reja, të tjera, më kundër. Mësuesja që kishin pak më parë në lidhje, më ka bërë shumë përshtypje se është shumë ndjeshme, realisht, dhe shumë punëtore. Po. Ka ardhur vetë dhe ka kërkuar informacion. Dhe më ka thënë, më kalon gjithë shkaj që ke në... nga trajnimet e tua, materialet. Po tani ne po diskutojmë, domethënë, por duhet një organizim në nivel makro, pak më i madh se sa kaq. Po shiko, unë them që Saranda me të vërtet ka një nga sistemet më komplekse të ndihmës ndaj këtyre fëmijëve, por krejtësisht të pamjaftueshëm. Mundon? Por në këtë rast tani është edhe më individuale, është edhe më problematik momenti, domethënë, se kur diskutojmë rastin e Klodit për shemb. Klodi është një nga ata njerëz të cilët po kërkon vetëm të ketë punë. Po jo, Klodi është bërë diçka pozitive, sepse Klodi është punësuar aktualisht. Do një punë pak më të përshtatshme. Por ajo do një punë që tjetër pranë fëmijëve. Po që është punësuar, është punësuar, se për në vitet e para kur unë kam njohur nuk ishte punësuar. Po, aktualisht është kanë... punësuar. Dhe arriti, më kupton, tani do një diçka, më kupton që tjetër pranë edhe të ndihmojnë edhe ata persona që i kanë vështirësi, më kupton, apo të kontribuojnë atë lloj fushë. Çështja është ndërkohë që kemi punësuar dikë. Çfarë bëjmë për të kujdesur për ata fëmijë? Pikërisht tani dhe pyetja tjetër ngrihet ora e Gjergji. Edhe Besina. Ne jemi duke kultivuar handikapat, më fal. Më fal. Është shumë e rëndë që ta them këtë gjë. Dhe mua më dhëmb që ta them këtë gjë. Po ne me këtë sistem që kemi ndërtuar tani, që po përpiqemi të ndihmojmë, po ndërtojmë cekët, po ndihmojmë pak, mona, ne jemi duke kultivuar probleme. Ne nuk jemi duke gjetur zgjidhje. E me gjitha të, me që ju të dy mereni me këtë çështje dhe shikoj që ju flisni dhe me emra, edhe në një edhe pa përmëndur emra prapë dini se për këpo flasim, kjo të regon që marrëdhënia juaj me këta fëmijë dhe me familjet e tyre është shumë e ngushtë. Sigurisht. Dhe është ajo që më thot, më shkruan në një ndjekës, thotë që fëmijët me autizëm dhe me çrregullime të tjera dhe familjet e tyre kanë nevojë të mbështeten dhe të dëgjohen në 365 ditë të vitit, që të kuptojnë që ata nuk janë vetëm. Pra, dua të di, e ndjejnë këtë gjë fëmijët dhe familjet që ne kemi rastet në Sarandë? Pra, me punën tuaj, si fondacion me familjen. Juresa ime emigroi në Gjermani dhe shteti gjerman i ofron punë dhe shumë benefite të tjera vetëm se ka një fëmijë autik, thot po Çimi në mesazhin e tij që na shkruan sot. Unë njoh një rast që më ka ardhur, nuk e njeh besiana, sepse i ku shpejt. Fëmija ishte një vajzë e vogël u diagnostikua shumë herët në 1.5 vjeç. Tamam në kohën e përshtatshme për të filluar të punuar me të. Një rast tejet i vështirë, nuk ishte komunikim fare. Ne duhet kemi parasysh që shqetësimet e autizmit kanë të bëjnë me komunikimin, si me përthithjen e mesazhit, përpunimin e mesazhit dhe transmetimin pasaj. Dhe jo vetëm. Dhe jo vetëm. Po. Tani,
vajza nuk komunikonte fare, nuk të shikonte në sy, ti nuk ekzistoje për të, nga ndonjëherë nuk ekzistonte as televizori për të. Televizori punonte që ditën para se kthente koko fare nga televizori, kishte mendje në disa gjëra të saj. Në botën e saj. Po. Ne kemi punuar gati 9 muaj me atë vajzën. E shikonim që kishte një kapacitet shumë të madh, po që nuk mundeshim dot të çanim, domethënë të shkonim deri tek ajo pika që vajza të fillonte të shprehej vetë, të merrte rrugën vetë, domethënë si thua, merrte rrugën për të filluar të vraponte vetë në një farë mënyre. Ishte një nga ato raste të cilat nuk do të shkonte mirë në Shqipëri. Parashikimi im ishte i tillë, që nuk do të shkonte mirë në Shqipëri. Shumë i vështirë me atë ato provokime, vetëm gjyshi që kujdesej për të, dy prindrit e saj kishin ikur në Gjermani. Dhe më thotë gjyshi që do ta kanë vendosur prindrit ta marrin në Gjermani. Një vit e gjysëm më mbrapa, pasi që kishin marrë prindrit në Gjermani, vajza fliste në telefon. Që është korifeu i vështirësive të komunikimit. Do me dhënë, kishte filluar të kuptonte që në përmjet abstrakti, fliste me gjyshin. Në përmjet kutis që kishte në dorë, fliste me gjyshin. Dhe mundej që ti komunikon të gjyshit të gjitha ato gjërat që i kishin ndodhur gjatë ditës. Imagino, do me thënë, se sa shumë mund të arjet në pak kohë në qofë se punon me cilësi. Ne jemi duke punuar, po që të gjithë në mënyrë sipërfaqësore. Edhe nuk dua të nëpërkëm punën e Besianës, sepse nuk dua të nëpërkëm as punën time. Kam kaq vite që i përkushtohem. Edhe e kam bërë me shumë qejf, me shumë dëshirë. Por kjo gjëja që ne jemi duke bërë, nuk bëhet vetëm. Po çfarë kërkon? Do të thotë që ka nevojë për kon mekanizmin e madh shtetror që të vihet në qendër rishikimi i ligjit për shembull për të gjitha gjërat, pagesat e paaftësisë, për gjithçka. Mua, për të gjitha gjërat, sistemi edukativ në momentin që mësuesi do të kujdeset për këtë fëmijë, po duhet ky fëmija e ka të drejtën për arsim apo s'e ka të drejtën për arsim? Ose çfarë ndodh më në fund? Si shkon vetëm një orë? Pse shkon vetëm një orë? Çfarë ndodh? Ndodh që ligji për gjithë përfshirjen, për arsimin e gjithë përfshirjes do të thotë që fëmia të ndjeki mësimin në klasë. Përveç rasteve kur ka kriza dhe do e shoqërosh, do e qetësosh, do e rikthesh në klasë. Ne kemi marrë një model të shëmtuar që nuk e bëjmë kështu, po i mbajmë vetë në një klasë tjetër që nuk ka asnjë lloj përqasje me shkollën dhe me klasën gjithë përfshirëse. E kupton? Domethënë, çfarë jemi duke bërë ne tani? Ndihma që mësuesit e mirë janë duke dhënë ata që po coptohen dhe që ne sot po i mburim mua, realisht po bëjnë një punë e cila në fund të fundit nuk ka rentabilitet, nuk ka përfitime. Na fat gjatën. Ai po mundet dhe shumica e prindërve tani që kërkojnë ndihmën e këtij mësuesi, kërkojnë që ai t'u japi disa orë të lira. Ta sjellin fëmijën atje dhe të shpëtojnë për 2 orë. Por nuk duhet të ngatrojmë që një qendër terapeutike nuk është si një kopësh. Domethënë një fëmijë në një qendër terapeutike shkon dhe merr terapinë për aq sa ka nevojë dhe për aq sa mund të marrë terapi. Po besojmë se ti e kupton që një pjesë e prindërve nuk e kupton fare këtë pjesë. Unë e kuptoj shumë mirë. Është sfidë e përditshme. Ata duhet të shpëtojnë nga fëmia 2 orë. Është sfidë e përditshme. Ore, vendos 2 orë. Nuk duat ja di vajzë çfarë bën. Domthon shumica e këtyre prindërve që kanë arritur tek maksimumi, dhe ku nuk i mban më, që është tezaur aq fort teli sa është gati të këputet, ai thot aman o rrethlla, ma mban dot këtë fëmijën 2 orë. Dhe ai nuk e çon në shkollë për përfitim akademik, ai çon në shkollë që ta mbajë mësuesi aty 1 orë mundësisht edhe të arratiset nga ai fëmia të ketë mundësi ti këtë bëj pazarin të paktën. Po kjo është sfidë për ne, ama që ofrojmë shërbime, se shërbimi duhet jetë cilësor, ne duhet ofrojmë terapi. Jo të kthehemi thjesht në kujdestar të fëmijës, që ta mbajmë aty thjesht për t'i lënë. Dhe terapia që ofrojmë duhet të shoqërohet me një terapi tjetër, më kujtohet që të bëhet në shtëpi, që të jetë plotësuese. Detyrat e shtëpisë. I çuam fëmijët në shkollë, morëm detyrat e shtëpisë, ne në shtëpi duhet të ndihmojmë që ata të zhvillojnë detyrat e shtëpisë. Tani këta fëmijë ne i çojmë në shkollë, po s'kan asnjë lloj detyre shtëpie për të bërë. Sepse shumica e këtyre prindërve as nuk duan jetim për detyrën e shtëpisë. Se detyra e shtëpisë do të thonë më shumë punë nga ana e tyre në lidhje me fëmijën. Ata kështu janë të robëruar.
Prandaj duhet të bëhet një hap i rëndësishëm në trajnimin e prindërve. Dhe kur them trajnimin e prindërve, nuk e kam fjalën për të mësuar terapi ndërhyrje të jashtëzakonshme, profesionale. Por ti mësojmë si të komportohen, si të sillen me fëmijën e tyre, si ta ndihmojnë në mënyrë të thjeshtë, edhe duke bërë gjërat e zakonshme të ditës. Libri i profesor Tupes është një libër shumë interesant që e tregon pikërisht. Është i ndjerë se ka shumë interesant, do të ishte një libër që me vlerë për prindrit. Prindrit që kanë sfida të tilla. Profesor Tupja hyn në atë kategorinë e pafat të prindërve që i padën fëmijët në një kohë kur nuk diagnostikohej dot. Fëmija dhe nuk e dinin fare se çështira diçin provokimet e fëmijës dhe se si mund të punoje me atë fëmijë. Dhe provokimet e tyre vazhdojnë edhe sot e kësaj dite. Sepse këta fëmijë janë jetë gjatë dhe shumë të shëndetshëm. Përsa i përket shëndetit fizik, po vazhdojnë të jenë provokim i jashtëzakonshëm edhe mbas moshës 20 vjeç. Se janë rezistente. Edhe tmerri dhe frika e madhe e prindërve, ankthi i madh i prindërve është mirë sot e bëra se jam i gjallë. Po çfarë do bëhet nesër? Po çfarë do bëhet nesër kur unë të mos jam më? Dhe kësaj lloj përgjigjeje, që është një përgjigje e dhimbshme, po që mungon. Duhet japim një përgjigje. Faktikisht, po nuk ka përgjigje për këtë. Çfarë do bëhet nesër? Sepse ne kemi raste një pas një që raportohen në lajme për ku ka vdekur më në fund, më vëdon prindi që kujdesej për dy të pa mundur, dhe tashmë e shikojmë se çfarë provokimi jesh zakonshëm është për sistemi. Sistemi se ka mundësi të kujdeset. Në rastet e fëmijëve që të abandonuar ose që nuk i kanë prindrit, ekziston shtëpi e fëmijës. Ju mendoni që dhe këta mund të ketë qendrat rezidenciale një zgjidhje? Po, në momentin që nuk është familja, në rast të tillë unë mendoj që nuk është i njëjti rast. Patyshim. S'është i njëjti rast, se unë për shtëpitë e fëmijës jam për deinstitucionalizimin dhe për nxitjen e familjeve kujdestare, sepse atë që mund të rrisë një familje nuk mund ta rrisë kur një institucion. Krejtësisht dakord. Ndërsa për pjesën tjetër që po flasim deri tani, jam që duhet të shtohen institucionet rezidenciale. Gjegji jemi duke folur për një problematikë e cila zgjidhet por me dashuri. E për kushtim të jashtëzakonshëm. Kam në mendje, këtu në këtë rast, më vjen keq që ai çifti për të cilin do flas tani është amerikan. Do doja që të ishin shqiptar, por nuk janë shqiptar. Një çift amerikan, dy njerëzish, unë i kam njohur dhe i kam takuar disa herë, për herë të parë i pashë ata kishin adoptuar një djalë dhe një vajzë. Vajza ishte me autizëm, me një rast të bërë serios, me autizëm, dhe djali ishte një fëmijë i abandonuar, një histori shumë e dhimbshme, unë e dija se kush kishin qenë prindrit e ati fëmije, në fakt, e dija edhe rrethanat në të cilat ishte abandonuar. A bethar për fëmijë këte nga rajoni unë, apo jo? Jo, nga Sarandë, fëmija ishte nga Tirana, faktikisht, më kuton, ishte abandonuar që në maternitet. Në momentin që nëna e lindi, e pa që ishte pa këmbë, i mungoni këmbët nga gjuri dhe poshtë, e abandonoi. E lanë ati. Dhe këta prindrit, dy amerikanët, i kanë adoptuar që të dy këta fëmijët. Unë i kam parë këta dy fëmijët në vite, se si janë rritur. A i djali ishte një top me gaz, një gjë e lumtur që vraponte me gjunjë. Edhe që hidhej në pishin dhe që notonte, ndërtonte marrëdhënie me njerëzit, nuk i kishin vendosur proteza në këmbë sepse nuk ishte rritur bollshëm, protezat kushtonin jashtëzakonisht shumë. Nuk e thon Nik Vujicic kjo histori? Po këta prindrit do më thënë, jashtë zakonisht të dedikuar, unë e kam parë dhe vajzën që ishte një rast serios me autizm, e kam parë kur ishte dikute 14 vjeqë dhe kështë filluar të komunikonte, kishte një pjesë të vështirësive, po duke i qarta si që ajo i fëmi do mbaron dhe gjimnazin edhe do mbaron dhe më tutje, do më thënë. Po këta dy prindrit me
pun të madhe me një bar të jashtë zakonshme financiare, duke të quar në për shkolla private, kishin arritur gjëra shumë të mëdha. Edhe unë vërtet jam për deinstitucionalizimin e befotrofeve dhe të shtëpive të fëmijës, domethënë për arsye se këto gjëra mund të arrihen me dashuri. Mundon. Edhe ajo gjëja që ne kërkojmë të themi që fëmijët e të gjithëve në fakt nuk janë fëmijë të askujt. Sepse e shikojmë këtë lloj problemi her pas here. Në dashurbimi ne kishim vendosur që pas largimit tuaj të shpenzonin dhe më shumë kohë për folur për tematikat të tjera, por me lejen tuaj, unë do doja që ta mbyllim këtu, duke qëndruar te fjala që Bimi sa po tha, te fjala dashuri. Ta mbyllim të dëtojmë ndjekse të dashur miq, me fjalën dashuri, që mbeti në fund të bisedës këtu në studio, ju urojmë natën e mirë, duke rinovuar takimin tonë, me plot dashuri. Natën e mirë edhe mbajni në mendje ato që u diskutuan këtu edhe prindrit e atyre fëmijëve apo shoqëruesit e atyre personave me vështirësi të tilla, nëse keni mundësi të jepni ndonjë ndihmë, jepeni. Nëse keni keqardhje, ju lutem mos e shprehni ballë për ballë se nuk është e nevojshme. Thoni një fjalë të mirë po ka mundësi. Pavarësisht të gjithave, ne jemi një qytet me fat, se kemi dy qendra që ju shërbejnë fëmijëve. Edhe sa më shumë dashuri, se ajo që kemi një nevojë të gjithë, edhe kryesisht këta fëmijë është dashuria. Natë mirë. Faleminderit. Natë mirë. Faleminderit.